Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju flas nga studio emisionit për japshëm opinion në këtë bisedë, në këtë debat të drejt për një nga zhvillimet më të rëndësishme të javëve, por edhe të muajve të fundit. Një nga ato zhvillime e cila lidhet me mazhorancën socialiste, me problemet e brendshme të kësaj mazhorance, si dhe me një lloj thyerje numerike të mazhorancës në parlament, një thyerje që ka ardhur sidomos pas mosmarrëveshjeve midis kryetarit të Partisë Socialiste zotit Fatos Nano dhe ish-kryeministrit Ilir Meta, thyerje të cilat kohët e fundit kanë çuar në mjaft hamendje ose komente të shtypit, por të konfirmuara deri diku, megjithëse jo përfundimisht edhe nga vetë ish-kryeministri Ilir Meta, për krijimin e një force tre politike, natyrisht një force të majtë politike, e cila do të synojë me sa duket të konkurrojë në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2005. Gjithsesi, mazhoranca vazhdon të jetë po ajo, pothuajse 70 ca deputetët e Selis Roz vazhdojnë të kenë ende mandatet e zgjedhjeve të tyre, mandate pra që kanë qenë nën trëndafilin e kuq Partisë Socialiste. Tashmë besoj që edhe titrat mbas shpinës time në video do të afishojnë me njëherë titullin e parë të kësaj bisede, që nën siglën ose nën imazhin e trëndafilit të Partisë Socialiste. Gjithsesi, për diskutuar pra mbi këto zhvillime të brendshme të Partisë Socialiste, zhvillime që po mbajnë peng mazhorancën dhe që duket se kanë bllokuar në një farmasë dhe qeverisjen e vendit, janë 4 personalitetet të njohura të Partisë Socialiste, kryesisht deputet të vitit 2001, duke nisur nga zoti Marko Bello, ministri i shtetit, njëkohësisht deputet, zoti Blushi, ministri i Pushtetit Lokal, njëkohësisht deputet, zoti Mustafa Muci, deputet, ish-ministër, zoti Dritan Prifti, deputet, gjithashtu ish-ministër. Në lidhje të drejtë për drejtë, duke na ndjekur nga një prej zyrave, nga zyra e tij e informacionit në televizionin Klan, zoti Armand Shkullaku, drejtori i informacionit të këtij televizioni. Mirëmbrëma zoti Shkullaku. Mirëmbrëma. Sigurisht e thash nderuar teleshikues, pothuajse e gjithë vëmendja politike natyrisht e politikës së ditëve të fundit është përqendruar mbi zhvillimet, mbi lëvizjet e brenda Partisë Socialiste. Gjithsesi, pyetja e parë dhe më normale në këtë rast është: a ka një krizë brenda Partisë Socialiste? A e pranojnë të dyja palët ekzistencën e një krize? Zoti Bello, ka apo nuk ka një krizë brenda Partisë Socialiste? Tani unë nuk do të shkoj deri ke fjala krizë, por ka probleme Partia Socialiste, sepse është një parti që është në reformim e sipër, është pranuar në Internacionalin Socialiste, një parti reformohet që prej 14 vjetësh. Siç reformohet gjithë shoqëria shqiptare, pjesë e cilës dhe ajo është një parti që ka fituar shumë bete elektorale, ka fituar 2 zgjedhje rresht, domthonë zgjedhje parlamentare, si asnjë parti tjetër e majt në Europën lindore. Një parti e cila kohët e fundit, domthonë në zgjedhjet e fundit që u bën 2001-shin, pati probleme të mëdha brenda gjithë saj. Dhe unë mendoj që kongresi i fundit, kongresi që u bën në dhjetor, ishte një tentativë për të kapërcyer të krizë ose këto probleme që kishte Partia Socialiste, sepse ka dhe një përgjegjësi të madhe si parti që është në pushtetë, nuk është një parti që është në opozitë. Cili është dallimi midis krizës dhe problemeve, zoti Bello? Unë mendoj që kriza që u shfaq në vitin 2001 u qetësua përkohësisht gjatë vitit 2002 dhe u riap përsëri në vitin 2003, them se u mbyll në kongresin e fundit të Partisë Socialiste. Kriza në vijat përgjithshme. Problemet përsëri mbartën nga kjo krizë. Pra janë ato spazmat e fundit të kësaj krize që përjetoi Partia Socialiste. Faleminderit. Zoti Muci, ka apo nuk ka krizë brenda Partisë Socialiste? Të bësh një koment ose të japësh një përcaktim nëse ka apo nuk ka krizë Partia Socialiste është çështja më e thjeshtë në botë. Pasi vetë mënyra se si ju e filluat emisionin tregon që realisht në PS ka probleme të cilat mund të përcaktohen si krizë apo jo, kjo varet nga mënyra se si vlerësohen. Por ajo që është e qartë për gjithë opinionin publik shqiptar është se Partia Socialiste, duke filluar që nga viti 2000, është në një krizë të thellë dhe të vazhdueshme. Në kundërshtim nga ajo që tha zoti Bello, unë mendoj se kulmi i kësaj krize ishte padyshim kongresi i dhjetorit i Partisë Socialiste, kongresi i cili kulmoi jo vetëm krizën në kuptimin e debatit brendshëm, por edhe krizën për sa i takon institucionalizimit të mungesës së plotë të demokracisë, por jo vetëm kaq, edhe institucionalizimit të filozofisë përjashtimit, edhe institucionalizimit të blerjes së votave nëpërmjet procedurave të ashtu quajtura transparente të konferencave, por mbi të gjitha me fenomenin tashmë mbar popullor të kongresmenëve. Pra, që të japësh një përcaktim për gjendjen në të cilën ndodhet Partia Socialiste është shumë e thjeshtë. Dhe ky nuk është vetëm problemi i Partisë Socialiste, por është gjithashtu dhe problemi i qeverisjes së saj
dhe unë ju jap të drejtë në vlerësimin paraprak që ju bët, që qeverisja e këtyre viteve ka qenë pikërisht peng i kësaj krize të brendshme partijake që Partia Socialiste ka vajtur për më shumë se 4 vjet. Gjithsesi, përpara se të drejtojmë zotrinjve Blushi dhe Prifti, le të rifreskoj kujtesën tuaj vetëm me zhvillimet e vitit fundit, për zhvillimet e 12 muajve të fundit, duke nisur që nga qershori i vitit 2003 deri në qershor të vitit 2004 kur jemi aktualisht, në një material filmik përgatitur nga stafi i emisionit Opinion. Kriza aktuale e Partisë Socialiste ka nisur rreth një vit më parë në qershor të 2003-shit kur zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Ilir Meta i dërgoi kryesisë së PS-s një letër mjaft të ashpër. Meta deklaronte se qeverisja e Partisë Socialiste kishte humbur transparencën, se ajo po binte pre klaneve dhe se kjo po e zbete mjaft mbështetjen që Partia Roz kishte në elektorat. Letra u diskutua në kryesinë e partisë 3 javë më pas, por tendenca e përgjithshme e mbledhjes ishte mbyllja e problemeve të ngritura dhe realizimi i një pajtimi mes Nanos dhe Metës. I pakënaqur nga kjo frymë, Meta deklaroi në mes të korrikut dorëheqjen e tij dhe 3 ditë më vonë atë e pasoi edhe ministri i integrimit Nako. Kryeministri emëroi në vend të Metës Marko Bello dhe në vend të Nakos Ermelinda Meksin, por në votimin për vot besim, Bello u rrëzua. Nano deklaroi se do të drejtonte me zëvendës ministrin Hajdaraga duke hapur një debat mbi kushtetueshmërinë e këtij akti. Meta filloi takime në disa qytete të vendit duke denoncuar qeverisjen e Nanos, por ai pati një rast të dytë për ta bllokuar atë. Pas dorëheqjes së ministrit të rendit Rama më 18 tetor, në parlament mbështetësit e tij hotën poshtë propozimet e Nanos për të votë besuar si ministër të brendshëm Xhafën dhe të jashtëm Doklen. Nano u ndodh në pozitën e tij më të keqe, por 2 muaj më vonë ai rrimori revanshin duke fituar në kongres thellë ndaj kundërshtarëve të tij Mejdani dhe Rama. Vetë Meta kishte mbështetur publikisht Mejdanin. Mejdani refuzoi të njëjtë vendimin e kongresit, ai nuk u paraqit në KPD ku u zgjodh antar, ndërkohë që Meta dhe mbështetësit e tij nuk u zgjodhen as antar në këtë forum. Kongresi aprovoi një nen të statutit sipas së cilit kush mungon në votimet e rëndësishme apo voton ndryshe nga grupi përjashtohet, por ky nen nuk është aplikuar deri tani. Që nga ky moment, Meta dhe mbështetësit e tij kanë qenë mjaft kritik me Nanon, duke lënë përshtypjen se po shkojnë drejt krijimit të një force të re politike. Pra ishte ky material i shkurtër filmik i përgatitur nga stafi i emisionit Opinion që rifreskon vetëm kontradiktat brenda mazhorancës socialiste të vitit fundit, pra të 12 muajve të fundit, por që natyrisht nuk bën fjalë për ato kontradikta që kanë nisur realisht që nga tetori i vitit 2001 kur kryetari i Partisë Socialiste atëhershme Fatos Nano filloi kritikat dhe një tur në bazë për të rrëzuar kryeministrin pot qeverisë së tij Ilir Meta. Gjithsesi, duke u fokusuar vetëm tek 12 muajt e fundit, zoti Blushi, zoti Bello sapo u shpreh që Kongresi ishte zgjidhja e problemeve të brendshme të Partisë Socialiste, pra ishte një moment kur arriti zgjidhjen e kësaj krize, ndërsa zoti Muci u shpreh që ishte pikërisht Kongresi që evidentoi përfundimisht krizën. Cili është opinioni juaj? Sigurisht që s'duhet bëj një lojë fjalësh, po nëse do ishte parakohshme thuaj që ka një krizë. Kur them një krizë, kjo e ngjashëm me atë që kishim para Kongresit ose me krizën e vitit 2001, kur ka pasur bllokime mazhorancash në kuvend. Pra ishte një krizë mbi të gjitha konstitucionale shumë e rëndë. Shenjat janë që ka një moment vështirë për Partinë Socialiste. Duhet jemi koshient që ka një 7 vjet gravitet në pushtet, ka një numër çështje që janë akumuluar. Sigurisht që gjithë ky proces integrimi ka sforcat e veta, edhe jo vetëm për Partinë Socialiste, por çdo parti që do ishte në pushtet në Shqipëri në këtë periudhë, kërkesat për një integrim të shpejtë edhe me një kosto reformash, do kishin kushtuar sigurisht problemet ngjashme ato që kemi ne. Natyrisht që kur them që ka një moment vështirë, duhet pranuar që ne jemi në limit të kohës. Na ngelur dhe një vit besoj dhe një vit nga zgjedhjet e ardhshme. Natyrisht që pulsi fillon edhe rreth më shpejt, jemi në fund garës. Edhe besoj që është afrimi i zgjedhjeve të reja ai që po jep ose po shton element të pasigurisë brenda Partisë Socialiste, e besoj dhe zotërinë që janë këtu në koshiencë ose subkoshiencë tyre politike e kanë të lidhur raportin me PS-n edhe me zgjedhjet e ardhshme. Sigurisht që për mendimin tim kongresi i fundit u duk sikur krijoi një situatë qetësie që nuk zgjati shumë. Unë do thosha që sot ne jemi shumë më mirë nga çishim ndoshta mbas ngjarjeve të karburunit edhe gjatë një numri serish apo serialit të lëvizjeve Partisë Demokratike në sheshet e Shqipërisë. Besoj që jemi shumë më mirë sot me çishim pra. Pra ka një ritëm jo shumë të rregullt të luhatjeve brenda PS-s,
në fund fare do thosha që është e parakoshme për të thënë që ka një krizë, sigurisht zotërit, me atë që pritet mund të japin një përgjigje në javë të ardhshme kësaj çështje. Janë luhati që mbajnë peng qeverisin zoti Blushi? Natyrisht janë luhate që nuk mund të them që e vendosin qeverinë ose qeverisin në një pozicion komod. Nuk ka një qeverisje që është në pozicion komod, përsa kohë që ka një pasiguri qoftë edhe numrash brenda grupit parlamentar. Zoti Prifti. Ja, ti bëj një pyetje zoti Prifti nisur nga logjika e zotit Blushi që është raporti juaj me PS-n është më shumë një raport që lidhet me zgjedhjet e ardhshme. Pra thënë ndryshe është raport që lidhet me kandidimin ose jo tuaj nga Partia Socialiste? Zoti Fevziu, unë fillim kam dëshirë që të ndihmoj zotin Bello për konceptin e krizës, sepse më duk sikur nuk e pranoj që ne kemi një krizë në Partinë Socialiste, edhe një koncept gjuhësor i fjalës krizë është një etapë në zhvillimin e ngjarjeve, nga e cila varet se si do marrin ngjarjet, mirë apo keq. Ose një përkufizim tjetër i krizës është kur ka një përplasje mes dy palëve të kundërta. Tani, janë në pose këto dy momente prezent apo s'janë. Ka një përplasje mes dy palëve, ju e pranuat, nuk ka shqiptarë që nuk e pranojnë që në PS tashmë ka dy grupe që mendojnë ndryshe. Dukshëm ndryshe. Gjithashtu, dukshëm ndryshe. Gjithashtu, a jemi apo si jemi në një etapë që nga momentin në moment, nga dita në ditë, nga java në javë, PS-ja mund të pësojë një çarje të madhe, sepse përplasja mes këtyre mendimeve ndryshe dhe alternativa brenda PS-s është acaruar aq shumë sa po thjesht të dyja palët kanë shprehur mendimin që nëse ju doni tikni, ne s'na bëhet vonë, vrisni vetëm po doni. Por edhe pala jon ka thënë që nëse nuk do ketë një reflektim, ne do t'i dalim publikut dhe Partisë Socialiste me një platformë tonë për zgjidhjen e krizës, por nëse nuk do ketë një reflektim, e kemi thënë që do të ketë një çarje të Partisë Socialiste. Pra, këto momente unë mendoj, pa dashur të bëj komente më të gjata, mendoj që edhe nga përkufizimi gjuhësor i fjalës krizë i plotësojnë të dyja pikat e definicionit. Qofse zgjatemi analiza më të gjata, mund të zgjatemi ku është kriza dhe pse është kriza, por përgjigja që a ka apo s'ka krizë është botërisht e ditur që ka një krizë të thellë Partia Socialiste. Jo, do t'i bëj vetëm një pyetje. Cilat janë argumentet ose arsyet që ju bëjnë të besoni që çarja do të jetë e madhe? Ju thatë që nëse nuk ka reflektim do ketë një çarje të madhe. Kam përshtypjen që zoti Bello do të përgjigjej që çarja do të ishte e vogël. Jo, do të falenderoj zotin Prifti për shpjegimin dhe ndihmën që më dha. Unë në esencë jam dakord me mënyrën se si e përkufizoi krizën, por diferenca midis asaj që thash unë dhe zotit Prifti ka të bëjë pikërisht me të konsideruarit palë. Ai konsideron dy palë, dy grupe, dy bloqe, unë nuk i konsideroj ashtu. Konsideroj Partinë Socialiste dhe një grup të vogël. Prandaj është diferencë. Po. Zotit Fevziu, unë ndoshta kërkova që të ndryhyja pak më parë, sepse më duk se mënyra se si u trajtua koncepti i krizës qoftë nga pamjet që u dhat, qoftë nga fjalët e zotrinjve, duket sikur Partia Socialiste është në krizë në momentin që qeveria ka probleme ose qeveria nuk ka probleme. Pra, nëse qeveria ka probleme me numrat parlament, atëherë Partia Socialiste është në krizë dhe nëse qeveria e ka të zgjidhur këtë mendimin e disa aleatëve, atëherë Partia Socialiste nuk ka krizë. Problemi i krizës në diskutimin që po bëjmë lidhet me konceptin thjesht partijak, pra me mënyrën se si funksionojnë strukturat e Partisë Socialiste, me mënyrën se si këto struktura janë legjitimuar, me mënyrën se si ato marrin vendime, me mënyrën se si vendimet e tyre zbatohen. Nëse ne zgjerojmë pak më shumë rrethin e kujtesës dhe i referohemi vitit 2000 apo 2001, do të shohim që gjurmët e kësaj krize janë shumë të thella. Unë besoj që është ende e freskët për shqiptarët që nga kjo studio, kryetari i partisë 3 vjet më parë deklaronte që Partia Socialiste është në krizë të thellë. Pra ishte kryetari i partisë që konstatonte këtë. Morale apo institucionale, unë nuk besoj se ka një diferencë shumë të madhe midis këtyre dy qendrime, është thjesht një vlerësim subjektiv. Por ajo çka do të them është, nëse zgjerojmë rrethin e kujtesës, do të shohim me vëmendje që problemet kanë lindur qysh në vitin 2000, pra qysh në fund vitit 2000, dhe mos harroni që në gusht të vitit 2001, pa akoma pra në momentin kur akoma nuk ishte mandatuar qeveria e cila kishte dalë fituese nga zgjedhjet e vitit 2001, kryetari i Partisë Socialiste nga Lezhë i bënte thirrje opozitës për të bashkuar forcat dhe për të rrëzuar qeverinë socialiste. Nëse këto nuk konsiderohen momente krize, atëherë kjo është shumë e drejtë. Për sa i takon raportit të palëve, a mund të konsiderohet krizë kur në një parti edhe një njeri ka një mendim ndryshe ose një njeri mund të ikë etj etj. Kjo është çështje vlerësimi. Por unë mendoj që nuk është një moment i vogël për një parti
që në një moment caktuar ka konflikt vazhdueshëm me ish-kryeministrin e saj, me ish-zëvendëskryetarin e partisë, me ish-sekretari për marrëdhënie ndërkombëtare, me ish-zëvendëskryministrin e saj, me ish-ministrin e saj, ku di unë, dhe me shumë figura të tjera, dhe kjo nuk mund të kthehet në një fakt të thjeshtë nëse konsiderohen apo jo shumë, nëse konsiderohen apo jo pak, nëse kanë pesh apo nuk kanë. E rëndësishme është që në Partinë Socialiste ka një përplasje midis atyre që konsiderohen figura qendrore të partisë, atyre që kanë qenë imazhi i Partisë Socialiste, atyre që në vitin 2001 kanë dalë dhe kanë mbledhur votat në emër të Partisë Socialiste. Dhe nëse Partia Socialiste këtë nuk e ka problem, nuk e konsideron krizë, atëherë çështja është shumë e thjeshtë. Atëherë le të themi që Partia Socialiste është në një moment përplasje midis disa figurave dhe disa të tjerëve. Po, zoti Blushi? Ka përshtypjen ne të katërt pak ne njohim shumë mirë, jo vetëm njëri tjetrin, po dhe ciklin e të shoqërorave kriza në 3 apo 4 vitet e fundit, në fakt. Sigurisht që jemi edhe të katërt koshient për aftësitë qeverisë, jo vetëm secili, po në përgjithësi të gjitha qeveritë që ka prodhuar PS-ja në 3-4 vitet e fundit. Kështu i besoj që nuk ka shumë sens të kthehemi mbrapa për t'ju referuar momenteve të veçanta apo të citimeve të veçanta nga kryetari i partisë apo personalitetet të tjera në këto 3-4 vitet e fundit. Nuk na ndihmon ka përshtypjen për të parë se ku shkojmë. Për mua sigurisht më e rëndësishme se ku shkojmë. Nëse kriza ose problemet që kemi janë organike, janë natyrshme, janë çështje që lidhen me programin ton, janë probleme që lidhen me faktin nëse kjo parti ka apo s'ka më një raport organik me shoqërinë shqiptare, nëse ka mbetur apo jo mbrapa kësaj shoqërie, nëse shoqëria kërkon një nivel më të lartë emancipimi, për fat keq apo për fat mirë, nuk e di, nëse ka apo s'ka parti të tjera relevante apo organizime të tjera relevante të cilat mund të krahasohen dhe mund të bëjnë diçka më mirë, dhe ky është problemi. Dhe nëse ne shohim në këtë sens, për mua është e panevojshme të hyjmë një referencë të pafund citimesh nga Lezhë në Kruj, në Kavaj, apo në Korçë, apo në Tiranë, të cilat në fund fundit s'na ndihmojnë fare. Çfarë ka, e quajmë këtë moment që jemi krizë, apo e quajmë një problem organik, i cili në fund fundit, ose artificial çfarë ka, i cili në fund fundit duhet marrë zgjidhje për ne, sepse fund fare jemi në qeveri dhe kemi përgjegjësi padyshim. Zoti Shkullaku? Zoti Shkullaku, si do ta përcaktonit situatën ose cili do ishte përkufizimi juaj për situatën aktuale të Partisë Socialiste, duke referuar natyrisht në debatit në studio që keni ndjekur? Po, pikërisht duke referuar këtij debati, unë do të thoja që është më duket një arsyetim simplistë ta konsiderojmë krizën në Partinë Socialiste si ndarje personash. Nëse kemi një grup brenda Partisë Socialiste që mund konsiderohet i madh apo i vogël, gjykimet janë relative, i cili kërkon të largohet, dhe një grup tjetër ose themi strukturën qendrore, selin qendrore të Partisë Socialiste, e cila drejton kryesisht dhe ka në dorë forumet kryesore të kësaj partie. Unë do të thosha që krizën Partinë Socialiste do ta gjykojmë në 2 aspekte. Në radh parë do ta gjykojmë si një krizë që ka të bëjë me qeverisjen. Ktu reflektohet në radh parë për çdo forcë politike që është mazhorancë, nëse ka apo nuk ka krizë. Unë do të thoja që këto 4 vitet e fundit Partia Socialiste ka ecur në fije të perit për sa i takon numrave në parlament, pra ka rrezikuar deri mandatin e saj qeverisës, qoftë kur pakicë bllokuese, po themi, ishin deputetët përkrahas të kryetarit të Partisë Socialiste zotit Nano, qoftë në rastin e dytë kur pakicë bllokuese ishin deputetët përkrahas të zotit Meta, ku ishte votimi për 2 ministrat postet e mbetura vakantë. Nga ana tjetër, në aspektin e dytë do të thoja për të gjykuar nëse ka krizë apo jo në Partinë Socialiste duhet parë dhe se si po funksionon kjo parti. Për mendimin tim do të thoja që në Partinë Socialiste për disa kohësh vihet re një krizë nga e cila leadershipi i kësaj partie nuk po është në gjendje ta nxjerrë forcën që drejton. Në radh parë gjykoj që është krizë në Partinë Socialiste sepse ne po shikojmë që megjithëse kanë kaluar 10 vjet tranzicion dhe 10 vjet reforma dhe në Partinë Socialiste, do të thosha që kemi një lloj ose vjetre një lloj rikthimi i kësaj partie tek figurat vjetra të saj, figurat që kanë qenë të 90-s, 91-s, të cilët kanë rimar postë drejtuese në këtë parti. Do të thosha që është në krizë Partia Socialiste sepse vjetre që edhe elementet e rinj që po hyn në këtë parti më shumë se sa rezultat i konkurrencës janë, do të thosha, janë më tepër implementim ose direktiv e leadershipit të Partisë Socialiste për të futur këtë apo atë element
brenda strukturave të Partisë Socialiste. Pra kemi një direktiv më tepër se sa një konkurrim të lirë. Dhe do të thotë që një nga kulmet që tregon që Partia Socialiste është në krizë, është dhe kongresi i saj, jo për faktin se ky kongres niveli i pjesëmarrësve dhe anëtarët i kongresit lindë shumë për dëshiruar, por dhe për faktin që Partia Socialiste e njohur si një nga forcat kryesore politike në vend, e njohur si forca kryesore politike në vend, e cila ka patur, si thua, demokraci goxha të zhvilluar brenda saj, përfundoi në fundit në një parti e cila nuk ndryshoi shumë nga Partia Demokratike kur ajo ishte në pushtet, ku në fundit verdiktet kryesore i merr numri 1 i kësaj partie dhe ku zgjedhja e lirë, ku konkurenca e lirë lë shumë për dëshiruar. Kemi parasysh që u largua një grup nga kjo parti, nga forumi drejtues e kësaj partie, dhe u lanë disa elementë tjerë të cilët kohët e fundit kishin bërë pakt me lidershipin e Partisë Socialiste. Po, faleminderit zoti Shkullaku. Zoti Bello, pavarësisht po, zoti Prifti? Ka rradhë, në fakt. Okej. Jo, Unë kisha për të thënë diçka që nuk e vlen të zgjatemi në faktin a ka s'ka krizë, se nëse nuk do pranojmë këtë fakt, ne do t'japim shqiptarëve sot mesazhin më të keq që mund t'japim në shqiptarëve. Ne në fakt jemi të katër, jemi përfaqësuesit më të rinj të brezit socialist. Dhe nëse se ne do të mendojmë këtu dhe do të bëjmë debat shterp, a ka s'ka krizë Partia Socialiste, nëse ne nuk do të njohim problemet e Partisë Socialiste, ne sot socialistët në Shqipërinë i dekurojmë në një mënyrë të tmeshme. Sepse ata presin nga ne sot, jemi thash socialistët më përfaqësues të brezit të socialistëve. Ata presin nga ne sot që ne të njohim problemet dhe të japim atyre shpresë që në këtë një vit që na kanë mbetur derisa të vinë zgjedhjet e tjera, ne do të reflektojmë. Kam në të vërtet do ju as zoti Blushi, as zoti Bello, as Muci dhe as unë nuk kemi një problem personal, nëse në 2005 jemi apo jemi më në strukturat drejtuese të Partisë Socialiste, në parlament e tjera, sepse të katër ne jemi njerëz të aftë që të jetojmë, të mbajmë familjet shumë më mirë se sa mbas edhe duke marrë me politikë. Problemi është që ne duhet të japim një mesazh atyre që kemi përballë sot, atyre që po na dëgjojnë, dhe nuk duhet të zgjatemi me debate shterp ka apo nuk ka krizë. Do ju në të vërtetë të pikën kryesore pavarësisht nga terminologjia e fjalës kriza apo probleme ose problematik, po? Gjithmonë i lidhur me këtë pyetje, sepse në çdo emision e ke të gatshme, a ka krizë në Kosovë? Është një nga ato që ruhet gjithmonë e formatuar në kompjuter sepse krizat e politikës shqiptare gjenerojnë vazhdimisht zoti Blushi. Është një lojë që nuk ndryshon nga emisioni në emision. Zoti Bello, pavarësisht nga terminologjia e fjalës, cili është thelbi ose cilat janë arsyet e kontradiktave ose të problematikës Partisë Socialiste ose të krizës Partisë Socialiste? Unë jam dakord me që tha zoti Blushi që mos i kthehemi shumë të kaluarës, sepse do ngerim mbrapa. Jo, po cila është problematika aktuale që jemi në këtë gjendje aktuale? Unë kur referoj kongresit dhe jam i bindur që zoti Muci nuk është dakord dhe është drejtë e tij, po unë kështu gjykoj, ose të paktën kongresi ishte një tentativë për të zgjidhur një disa probleme që kishin ardhur nga ato pakicët bllokuese që i përmendim me të drejtë zoti Shkullaku. Cilat ishin shkaqet? Prandaj po i pyes shkaqet konkrete. Po sapo tha këtu që në këtë studio kryetari i partisë para 3 vjetësh tha që ka një krizë morale, mungesë përfaqësimi, që kryetari i mazhorancës ishte më njarnuar, kishte shumë probleme. Pati një pajtim ndërkohë në 2002, flasim për situatën 2003-2004. Jemi mos harrojmë që krizën më të madhe, domthonë nga pikpamja, siç e tha zoti Blushi, institucionale, ishte rasti i rrëzimeve rresht të dekreteve presidenciale në parlament, kur qeveria u bllokoi për 6 muaj ose të paktën u gjet një zgjidhje sforcuar me zëvendës ministra, kupton ti jemi realist. Atëherë të gjithë prisim me çudi kongresit çdo të ndodhte. Përpritësh përplasja e madhe të themi në thojza dhe shtypi dhe mediat, që të dy bloqe ose dy grupe, siç tha zoti Muci. Ka njëra pritesh kandidimin zotit Meta, një figurë e njohur në Partinë Socialiste, siç e përmendi vetë zoti Muci, ka qenë vazhdimisht në pushtet kur ka qenë Marxhelizë por dhe në opozitë ka qenë një figurë qendrore e rëndësishme, në kohën sidomos kur kryetari i mazhorancës ishte në burg, zoti Meta që një nga 4 nënkryetarët e Partisë Socialiste, kryetari i Freshtit i Forumit Rinor Socialist, i cili i dha një imazh të ri Partisë Socialiste në ato vite, pritej një ballafaqim. Edhe do ishte normale që të dy të kandidonin bashkë. Dy kryetarët dhe përkrahasit e tyre ose të alternativave që të përfaqësonin ose të mendimit ose të koncepteve ishte shumë normale. Zoti Meta preferoi të nxirrte zotin Mejdani. Ishte një zgjidhje që dekurajoi edhe shumë përkrahas zoti Meta që unë i kam miq për shumë në Berat thoshte që ne prisim të kandidonte zoti Meta dhe ne të votonin për të, por ne nuk mund të votojmë për njëri të deleguar nga zoti Meta. Kjo mund të jetë arsye që pastaj kongresi dha ato rezultate. Që ju thoni që u kthy figurave të vjetra. Nuk është punë se u kthy figura të vjetra. Kjo do thotë që nuk mund të imponosh Partinë Socialiste nga sipër. Kryesia e partisë dhe në zgjedhjet e fundit u imponua me disa figura, të cilat të humbun nga sipër. Pra, kjo është demokracia. Na pëlqen, s'na pëlqen, atë që do
shumica ai do të imponohet, qoftë se do zgjidhet si kandidat, qoftë do të fitojë apo do të humbas. Kjo ka ndodhur në Partinë Socialiste. Prandaj them që problemet lindin nga kriza e përfaqësimit në Partinë Socialiste. Pra, ne kemi të vështirë duke përfshirë dhe vetën time të gjithë ne, edhe pse ne kemi më pak përvojë se sa të tjerë, për cilën ne po diskutojmë, siç është zoti Meta, zoti Nano e të tjerë. Ne kanë pasur të vështirë, domethënë ta shikojnë veten ndonjëherë të humbin brenda radhës të partisë. Mua më duket që kjo është një gjë normale në demokraci. Sipas jush është thjesht çështje personash. Kam përshtypjen çështje personaliteti dhe përfaqësimi, mendoj unë. Do të blushi kishte diçka? Jo, është e qartë një gjë që Kongresi është shumë i polarizuar. Edhe për shkak se ishte i polarizuar për gjithë situatën para prirëse, ka parasysh që ka dorëheqja e zotit Meta deri në Kongres, prodhoi atë rezultat që prodhoi. Ishin rezultat sigurisht i ekstremizuar. Dhe është e qartë që partia ato kongresmenët që i tallim, ne jemi këtu të gjithë kongresmen. Ata jo mirë, po ta mbaroj. Çon si ka neve. Unë dhe Marko, fal. Ata u tkurrën. Ata u tkurrën përballë një rreziku që këtu po humbte majoranca dhe po humbte pushteti. Dhe kush kjo tkurrë pollet rezultat që polli. Ku është problemi i Kongresit sipas me, kam thënë dhe atëherë. Jo sepse po ta shohim Kongresin si një mbledhje ku u mblodhëm rreth 560 vet sa ka kongresmen, zgjodhen kryetarin dhe forumin drejtuese, kjo është shumë e thjeshtë. Është një gjë që zhbëhet. Çështja është që ne në atë kongres për shkak të këtij polarizimi humbëm rreth 6 muaj. Për çfarë? Humb 6 muaj, besoj, kishim moment në art për të rishikuar gjithë një vit e gjysmë që na kishte ngelur nga dhjetori i 2003 deri në zgjedhjet e ardhshme 2005. Në rast se kongresi do ishte ai i polarizuar për arsyet që dihen, pra për arsyet bllokimit të majorancës, sigurisht që ne do duhet kishim vajtur në kongres për arsye krejtësisht tjera. Për të ripar, besoj që për të ripar mbi të gjitha programin e Partisë Socialiste, i cili për mendimin tim për këto arsye se ne jemi marrë me njëri tjetrin, mbetet jo shumë relevant. Është ai program i cili në shumë raste nuk na jep përgjigjet që duhen për reformat që na kërkohen dhe sigurisht për standarde më të mira mirëqenie në çdo drejtim, që nga arsimi deri tek problemet e mbetjeve urbane, është ky program që nuk na jep këto përgjigje pra, që na ka krijuar besoj problemet që kemi. Dhe ky është problemi më i rëndësishëm për mua, i cili nuk duket, sepse her pas here mbulohet nga kriza individuale që ne ose shkaktojmë në kushtet kur nuk ka ide dhe programe të qarta dhe nuk ka afate për të zbatuar këto dhe merremi sigurisht me çështje emrash. Jeni dakord për shkaqjet e krizës, Zoti Blushi në fakt e vë gishtin tek i njëjti person krizë, në fakt. Se Zoti Blushi thotë që problemet janë problemet e qeverisjes dhe në krye të qeverisë ne kemi zotin Nano, pavarësisht se nuk u artikulua në këtë mënyrë. Nuk thashtë. Por e vërteta është që kriza brenda partisë ka shkuar në qeverisje, është një krizë qeverisje me rezultate jashtëmase tepër të dobta, që po e ndjen sot gjithë Shqipëria. Momenti më i keq i episodeve të fundit të krizës, përveç KPD-s famshme, ku zotin Nano, njerëzit që sot janë që drejtojnë institucionet më të rëndësishme të Partisë Socialiste, se vetë Plumit i tha marksist, zoti Truçi i tha të majnë pantallonat akoma herë, s'po e them. Kryetarit Partisë Tiranës i tha ti je lavatriçe, Bashkim Finos i tha ti merresh me drogaxhinj, e tjerë me ka filluar atëherë një çarje e madhe. Vazhdoi mas asaj me rrëzimin e qeverisë Meta, ku kryetari jon i lavdishëm për herë të parë në historinë e Shqipërisë dhe të Partisë Socialiste të Shqipërisë rrëzoi qeverinë e vet. Ndërmori një lëvizje për të rrëzuar qeverinë e vet. Dhe këtu ka filluar një çarje shumë e madhe në Partinë Socialiste, për të vazhduar pasaj me atë kongres që botërisht dihet që ishte një kongres i manipuluar, një kongres me probleme të jashtëzakonshme. Për të kaluar të ajo që thotë zoti Blushi që gjithë ato problemet e partisë, që ky njeri që unë ja vura emrin, i ka krijuar në parti, ato janë reflektuar gjitha në qeveri dhe vazhdojnë reflektohen edhe sot e kësaj dite dhe unë shpresoj që do të ndalemi tek kriza e qeverisë sepse është pjesa më e rëndësishme. Gjithsesi zoti Prifti, debatit sotëm. Edhe ju i qëndroni ide si kjo është çështje personash, pra personalitetesh ndryshëm? Unë nuk i qëndroj asaj ideje, por unë nuk kam se si mos ta vë gishtin ke personi që ka më shumë fuqi dhe pushtet në Partinë Socialiste për ta ndryshuar gjendjen. Unë them që kriza
është krizë mendimi, është krizë parimesh, pra është një krizë parimore mes këtyre dy grupeve. Në çfarë aspekt? Mi shpjego pak? Unë mund të shpjegoj shumë qartë. Në Partinë Socialiste janë dy alternativa. Në rregull, alternativa jonë është për ndarjen e mandatit kryeministrit me kryetarin e partisë. Okej? Është për parimin më demokratik që ekziston sot në botë për zgjedhjen e forumeve drejtuese dhe të kryetarit me një antar një vot. Ku çdo socialist votojë për zgjedh kryetarin dhe jo të votojnë drejtorët dhe njerëzit me pushtet për zgjedhur atë që është në krye të pushtetit. Ne mendojmë që Partia Socialiste, po flas për kriteret për parimet, Socialiste nuk po kaloj kjo pjesa e qeverisjes. Mendoj që Partia Socialiste po largohet nga baza e saj sociale, e ka braktisë plotësisht shtresën e nevojë të varfrit e Shqipërisë, sepse po të marrim 2 vjet e fundit, 814.000 një vit më parë ishte numri i të varfërve, me statistikat e Bankës Botërore, 870.000 është si vjet. Kështu që unë nuk kam se si mos ta vë gishtin edhe te personi, po them që është një krizë parimore, ne ndajemi, sepse ne jemi për të shkuar më shpejt në Europë, dhe këta janë për ta marrë sa më shtruar. Do të diskutojmë mbas edhe më vonë këtë punë, por është parimore së pari dhe së dyti kanë përgjegjësi strukturat, sepse ato po e mbajnë gjallë krizën dhe nuk po japin zgjidhje. Dhe kryetari i gjithë strukturave është zoti Nano. Po, zoti Blushi. Ka përshtypjen që më ndihmoi çik Dritani për atë që thash edhe do ta them prap. Problemi që kemi nuk kështu si tha Dritani të paktën nuk është problem. Pra nuk jeni duke ikur nga Partia Socialiste ose pak më thuani për shkak se s'ka aty brenda liri politike. Nëse thuaj që mbytet mendimi ndryshe, drejtorat votojnë për ne, të ndahet mandati, këto janë probleme, ti e di po aq me sa e di unë, që shumë pak ose as pak e para intereson shqiptarëve, nëse ndahet apo s'ndahet mandati i kryetarit me të kryeministrit, se kush vjen në kongres apo kush nuk vjen, ky është problem thjesht strukturor. Nuk intereson absolutisht shqiptarëve dhe kjo nuk mund të thënë një kaos kombëtare. Në fakt ta mbaroj. Vjedhja e votës. Është një problem shumë serioz. Problemet, zoti Prifti, ta mbaroj. Kjo alternativë për cilën unë fola, kjo alternativë tashmë është jashtë Partisë Socialiste. Ju nëse po jeni nga Partia Socialiste nuk përfaqësohet më në forumet e Partisë Socialiste. Po ta mbaroj. Nëse gjëra që thash unë, po dhe shumë gjëra të tjera të cilat do diskutojmë për pjesa e qeverisë. Nëse po jeni nga Partia Socialiste për arsye thjesht statutore. Shumë serioze. Thjesht statutore, kjo është shumë pak. Realisht është shumë pak. Është një për mendimin tim nuk është arsye. Nuk është arsye, këto janë çështje absolutisht brenda nesh që nuk ja vlen të kthehen në një debat kombëtar nëse është i tillë. Ajo po thosha unë është që do ishte shumë mirë besoj, edhe shumë e shëndetshme për gjithë ne, nëse në atë kongres, edhe çfarë rrjedh mbrapa deri sot, kur ankesat, siç u parashtruan dhe këtu, janë të i karakteri statutor apo strukturor, të ishte me një karakter më emancipues, më programatik. Pra, për probleme kardinale, që lidhen me integrimin, me standardet e testës, me reforma e theksove në shëndetësi, në arsim, në infrastrukturë, për luftën kundër krimit të organizuar etj. Nëse nuk ndahemi për këto tema dhe ndahemi për mënyrën se si e shikojmë statutun e Partisë Socialiste, kjo është çesharake. Po, unë mendoj se këto ndërhyrjet e mëvonshme e treguan se sa e pa kuptim të ishte pyetja ka krizë në PS, sepse të gjithë po diskutojnë për krizën. Por gjithashtu vlerësoj se ndryrja e zotit Shkullaku ishte shumë ndihmuese në kuptimin që e referoi problemin aty ku vërtet ekziston. Pra, problemi i krizës në Partinë Socialiste, të cilën unë e referova si krizë partijake, në fakt është i problemi i cili krijohet për shkak të raporteve të partisë me qeverisjen. Pra, thelbi i kësaj krize është në këto raporte. Por për gjithë shqiptarët besoj se është e qartë, ashtu sikurse për pjesëmarrësit këtu, por mbi të gjitha për socialistët që ndjekin me vëmendje zhvillimet, se fillimi i krizës është në Partinë Socialiste është thjesht çështje personale, është thjesht një vlerësim individual, është thjesht një dëshirë për pushtet, është thjesht një dëshirë për të rifituar pozicionet humbra, dhe të gjitha këto lidhen me një moment shumë të rëndësishëm i cili nuk duhet harruar asnjëherë, dhe pavarësisht nga vullneti jonë për diskutuar për të ardhmen, edhe për të gjetur një zgjidhje për këtë të ardhme, nuk mund të neglizhojmë faktin që thelbi i krizës socialistëve, fillimi i kësaj krize, u shfaq në ambicien sa të papritur, aq edhe të papërgjeshme të zotit Nano për të kapur postin e presidentit të Republikës. Pra, gjithë jemi të bindur që
Partisë ju imponua një krizë për arsye se dikush kërkonte të bëhesh president dhe se sipas ti shumica Inventar nuk na intereson më, e kupton? Sot që flas. lutem. Ky inventar krizësh, nëse ky inventar s'na pas një zgjidhje apo? Nëse bim dakord që kemi të njëjtin hall. Nëse ky inventar nuk u intereson juve është çështja juaj. Jo. Këtu jemi për të folur për publikun dhe këtu jemi për të folur për shumë më gjerë sa kaq. Fevziu në çdo rast. Lutem, nëse publiku di ndonjë gjë, di pikërisht ato që thatë juve dhe unë nuk ju thashë të ndërpriteni fjalën. Po kështu që të lutem shumë domethënë. Pra, nëse i referojmë kësaj krize, thelbi i saj është i qartë. Pra është dëshira e njeriu për pushtet. Nëse ne, Prifti, unë dhe shumë deputet tjerë, të njohur si mbështetës të Metës, në atë kohë, do të kishim rënë dakord që zoti Nano të bëhesh president, edhe pasi dham dorëheqjen nga postet e ministrave, do ishim në një pozitë shumë komode, pasi diskutim, sepse zoti Nano e quante krizën të zgjidhur nga momenti që ne të gjithë binim dakord që ai të bëhesh president i Republikës. Unë disponoj origjinalin e marrëveshjes që zoti Nano i ka propozuar zotit Meta, që në këmbim të votave që ai të bëj presidenti i Republikës, ti lindë zotit Meta, si partinë, ashtu dhe postin e kryeministrit. Dhe jo më larg se sa 3 muaj pas asaj fushate të tmerrshme që zoti Meta në pezë cilësonte si kryeministër fashist. Pra, problemi vërtet ka qenë ambicet e njeriu i cili interesat e veta i vendosin mbi të gjitha këto interesa partajare. Që pati një pajtim të 2002-shit, që e zgjidhi këtë krizë. Kjo është vërtet. Unë nuk dua të bëj një pyetje? Jo, nuk. Ja, të mbaroj unë. Nuk mendoj se është momenti që të bëni pyetje edhe të përgjigjem unë. Unë mendoj se është momenti për të thënë disa të vërteta ashtu siç duhet, sepse nuk mundet ne që të flasim për të ardhmen pa parë se çka ndodhur. Dhe çfarë ndodhi? Është vërtet që në Partinë Socialiste pati një pajtim, por pajtimi me një kost shumë të madhe. Dhe kjo kosto ishte të bashkohemi të gjithë. Ta vendosim zotin Nano kryeministër, megjithëse dim që ai nuk është i zoti, megjithëse dim që ai ka treguar 10 herë që është i paaft, ta zgjidhim këtë histori se ndryshe të gjithë bashkë rrezikojmë mandatin. Dhe do të jetë turp për ne që themi Dhe si ju rezultoi zoti Nano si kryeministër? Dhe si rezultoi di të gjithë tani? Si? Në qoftë se do t'i futemi analizës se si rezultoi zoti Nano. Ma thuaj me një fjali. Tani të lutem shumë, unë nuk mund të them që zoti Nano rezultoi kryeministri i keq, se këtë e di të gjithë. Problemi është që unë dua të them që zoti Nano dhe qeverisja e vet tregoi që jo vetëm nuk ishte zgjidhja e krizës, por ishte kalimi nga krizë personale në një krizë të vërtet institucionale. Pse? Me dy fjalë. Pse? Sepse zoti Nano tregoi që për shkak të ambicieve të veta, kërkonte të ulej në një vend që nuk e meritonte dhe nuk ishte i zoti që ta krynte atë detyrë, dhe në këtë mënyrë i dha Partinë Socialiste një qeveri e cila ka 2 vjet e gjysmë që nuk bën absolutisht asnjë gjë. E cila ka 2 vjet e gjysmë që ka lënë vendin në të njëjtat parametra të vitit 2001, e cila ka 2 vjet e gjysmë që në raport me integrimin evropian ka bërë hapa mbrapa. Në raport me reformat ka bërë hapa mbrapa. Dhe një fjali të fundit kam. Në këto kushte jemi përpara një situate ku kjo krizë e lindur nga dëshirat subjektive të njeriu, e lindur nga vullneti i këtij njeriu për të shpërdoruar Partinë Socialiste dhe forumet e saj, është kthyer tashmë në një krizë të thellë institucionale dhe jo vetëm për diferencat statutore apo për diferencat në qëndrime brenda forumit të Partisë Socialiste, por për diferencat që ne kemi lidhur me alternativat të zhvillimit të këtij vendi. Ne kemi bërë qartë, ne nuk kemi dakord me mënyrën se si administrohet sot Partia Socialiste, ashtu sikurse kemi bërë shumë të qartë, se nuk jemi absolutisht dakord me mënyrën se si është qeverisur Shqipëria të paktën në këto 2 vitet e fundit. Zoti Bello, jeni dakord me përkufizimin e zotit Muci që qeveria socialiste po qeveris keq? Duke lutur të mos ma merrte për keq zoti Muci, do t'i sugjeroja që të jemi të gjithë sa më shumë modest, sepse zoti Muci tha 2 gjëra në mënyrë absolute, që zoti Nano është i papërgjegjshëm për të bërë këtë, zoti Nano nuk e meriton atë vend atje. Është absolutizëm ky vlerësimi im, do unë detyroj ty ta pranosh. Ti mund ta kundërshtosh. Nuk mund të shprehësh edhe nuk mund të shprehemi për ju zoti Bello është i përgjegjshëm. Nuk je për këtë vend dhe nuk je për atë vend. Tani nuk besoj se me statut ndalohet kjo domosdoshmë. Zoti Muci, lutem të mbaroj. Ne jemi qytetar të lirë, Blushi tha që jemi të lirë, ne po flasim tani. Nëse un kam gabim, zoti Nano del dhe më kundërshton, thotë jo, un jam i aftë, kam bërë 1, 2, 7, 8. Zoti Muci, kam mendimin tim. Ja, për këtë bëj pyetje zoti Bello, po. Pikërisht sepse kryetari i partisë, kryetari i majorancës, nëse dëshiron të bësh president, është drejtë çdo njeriu të kërkojë të bëhet president, sepse në fundit ne kemi sot një president që nuk e mendon askush që do bësh president. Pra çdo njeri mund, as më tepër kur jeni në politikë. Këtu s'ka gjë të keqe. Po s'do të hyj edhe një kësaj problemi sepse po qëndrojmë te kjo që zoti Muci ta lidhur edhe me qeverisjen e vendit. Me qeverisjen e vendit. Reflektimin e krizës të qeverisë. Po të shikojmë parametra më negativ. Po të shikojmë aktualisht situatën në Shqipëri dhe ambicet që kemi neve për të fituar kohën e humbur në gjithë këto vite, duke bërë krahasim me vende të tjera. Unë nuk besoj se gjendet njëri i kënaqur. S'mund të jemi të kënaqur ne me këtë situatë që kemi sepse mund të ishim edhe më mirë, themi të gjithë apo jo. Në këtë plan jemi të gjithë dakord. Problemi është kush ka qeverisur më mirë, kush ka qeverisur më keq. Ky është problem subjektiv.
për mua, pak nga aq pak përvojë që kam në qeverisje, unë ndryshimet nuk i shoh aq të mëdha sa që shikon zoti Muci. Dhe dalë ke zoti Prifti që tha, tash i votojnë drejtorët, bë trafik vote, vitet vota. O zotëri, këto gjëra kanë qenë dhe para 3 vjetësh, dhe para 4 vjetësh. Unë nuk shikoj në ndryshim që u përkeqësuan gjërat. Siç thot zoti Prifti. Cilat kanë qenë mbjedhjet e votave, trafiqi? Po, dhe KPD-ja pati shumë akuza që në KPD u bë një trafik influence, u bë një trafik influence që ndonjëherë ti kërkosh votën dikujt, të bredhësh nëpër qytet dhe nëpër fshatra dhe ti kapësh dhe ti premtosh poste. Por me sa duket kjo që kanë mod, që në momentin që do votosh për mua do të çoj këtu, do të çoj aty. Pra këto kanë ndodhur përpara në Partinë Socialiste. Nuk është se këto janë fenomene të reja. Pra, puna është se duhen luftuar këto. Si mund të bëhet diçka për të përmirësuar këtë, po jo se këto mbin një ditë të bukur kur u bë kryeministri zoti Nano. Zoti Shkullaku? Zoti Shkullaku? Si e gjykoni debatin që zoti Muci dhe zoti Bello përqendruan këtë moment lidhur me qeverisin e vendit? Pa hyrë analizës qeverisë, sepse kjo është një debat i gjerë dhe do të thoja që mund të trajtohet si temë vete nga debati që ne kemi nisur. Unë do të thosha për t'ju rikthyer pyetjes suaj të mëparshme, a ka apo nuk ka, kush janë shkaqet e krizës në Partinë Socialiste, unë mendoj që në radhë parë këto janë shkaqe kjo është një krizë e përfaqësimit. Krizat në Partinë Socialiste janë ndjerë ose kanë shpërthyer atëherë kur njëri grup brenda Partisë Socialiste ka menduar se është i aftë të qeverisë pa pjesëmarrjen e grupit tjetër. Dhe për rrjedhoj ka patur pastaj edhe deformime në demokracinë e brendshme në Partinë Socialiste. Gjithashtu nuk ndajt njëtin mendim me bashkëfolësit për momentet se kur ka nisur kjo krizë përfaqësimi, sigurisht që ajo evidentua dhe u bë shpërthyese gjatë fushatës për katharsis, pra kur kryetari partisë sulmoi qeverinë e tij, por do të thosha që kriza e përfaqësimit kishte nisur më parë, edhe atëherë kur zoti Meta, kryeministër i cili u rikonfirmua në KPD në 20 gushit me 84 vota, tentoi ose filloi një lloj tendence, pra manifestoi një lloj tendence për të kontrolluar gjithçka në Partinë Socialiste, kur filloi të shpërblehen edhe me poste shtetërore, ata antarë të KPD-s të cilët kishin votuar për zotin Meta, pikërisht në këtë moment kur u vure tendenca që njëri grup të merrte kontrollin e gjithë Partisë Socialiste, pikërisht në këtë moment shpërthen, pra edhe ajo që nda quajë krizë përfaqësimi. Pra ka një grup që pretendon gjithmonë që duhet të jetë i përfaqësuar. Nuk ka rëndësi numrat, nëse do të jenë 3, 4 apo 5 sasia e përfaqësimit. Pra, Partia Socialiste historikisht, dhe kur ka qenë opozit, pavarësisht se nuk ka qenë evidente, ka qenë gjithmonë, ka pat një lloj ndarje. Pra kanë qenë dy bloqe që kanë lëvizur, herë duke u tkurrur, herë duke u bumjuar, por në thelb mendoj që mungesa e përfaqësimit të njëjtit blok ka shkaktuar atë që ne quajmë krizë. Gjithashtu mendoj që kemi të bëjmë në këtë krizë vjetër dhe sindromi asaj që do quajë sindromi i qeverisjes, duke qenë se socialistët kanë një periudhë të gjatë që qeverisin, mbi 7 vjet, do të thosha që mungesa edhe një opozite alternative e aftë politikisht ka bërë që socialistët të krijojnë ose të shpikin dhe një lloj opozite brenda vetes. Pra, kanë patur nevojë në thonjza kjo nevojë për një përplasje me njëri tjetrin për të ruajtur pushtetin. Megjithatë qeverisjen, si e gjykoni ju qeverisjen aktuale? Ose reflektimin e kësaj krize në qeverisje? Unë do të thosha që nuk ka nevojë të bëjmë një analizë gjatë, ka përkufizuar fare mirë disa nga raportet e fundit Bashkimit Evropian, i cili që kur ne kemi hapur negociatat monitoron nga afër reformat në Shqipëri, e kanë përcaktuar dhe mjaft vëzhgues të tjerë të kujdesshëm të reformave që janë specialistë të këtyre fushave, të cilët kanë thënë që kriza e brendshme në Partinë Socialiste ka mbajtur peng reformat gjatë gjithë 3 vjetëve të fundit. Pra Shqipëria ka bërë hapa prapa pikërisht për shkak të luftës për pushtet brenda grupeve në Partinë Socialiste. Kjo është parë fare qartë edhe në ecurinë e këtyre 2 viteve të fundit, ku vihet re një lloj stagnacioni, ku vihet re një lloj ngjecjesh reformash, por thash unë nuk mund të analizoj një për një treguesit dhe të dhënat të cilat nuk i disponoj tani të aq më tepër të bëj krahasime midis dy qeverive të Partisë Socialiste, por do të thosha që ndajt një njëjtin vlerësim edhe me atë që kanë dhënë raportet e Bashkimit Evropian, që pikërisht kjo krizë ka bërë që reformat në Shqipëri të ngecin në vend. Faleminderit zoti Shkullaku. Zoti Blushi? Sigurisht që përpoja në 2-3 raste të ikim nga një memorie pasive. Përqendrohemi vetëm tek momenti aktual, po. Sepse erdhëm deri këtu, kam përshtypjen të gjithë jemi koshient. Natyrisht që doja ta thoya edhe përpara, bllokimi i parlamentit para kongresit ishte një recidiv. Ndodhi në vitin 2001, u përsërit në vitin 2003. Pra janë çështje
besoj shumë njëra që nuk kam asnjë interes për t'i rikujtuar. Ajo do thosha unë është që nëse unë do mendoja si zoti Muci, pyetja që do i bëja vetes është në fundit pse rri më këtu. Me sa duhet ka shumë pak pika takimi për cilat ja vlen të flasim sigurisht. Ç'do të thënë kjo? Në kuptimin që çdo njeri ka konsciencën e vet, ka identitetin e vet, ka arsye ose mos arsyet e veta për që në lidhur me një grup politik apo me një grup çfarëdo, të cilat mbeten apo ndryshojnë sipas interesave të gjithkujt apo sipas ndryshimit të ideve apo emancipimit të grupit në përgjithësi. Kështu që ka ardhur koha realisht, e për këtë ja vlen të flasim sigurisht, se ku po shkojmë. Nëse ka gjëra mbi cilat nuk pajtohemi, dhe këto janë krejtësisht personale, dhe me sa duket, shumë foli zoti Prifti, ju referua të gjitha shumë batutave që zoti Nano ka thënë në vite ose po në 2-3 vitet e fundit për Servet Pllumi, për Bashkim Finon, për Gramozruçin, ata po bashkëtojnë me zotin Nano sot. Është një problem që ata e kanë tejkaluar vetë. Nuk janë këto themelet e krizës. Zoti Fino është në qeveri, zoti Ruçi është aleati zotit Nano, zoti marksisti Servet Pllumi është atje, bashkëpunon për ditë me zotin Nano. Këto nuk janë element krize. Këto janë batuta që mbijnë si bari mbi themelet e një ndërtese. Kam përshtypjen mund të kositen sepse vetë të cënuarit sipas teje i kanë tejkaluar. Çështja është komplet tjetër. Nëse kushtohet raporti i një pjesë të grupit parlamentar, nuk e di sa janë 5, 10, 15, nuk më intereson. Koha do ta tregoj. Kushtohet thjesht dhe vetëm me zotin Nano, apo kushtohet me Partinë Socialiste si një unitet njerëzish dhe mendimesh, të cilën në fund fare janë produkt shqiptar dhe s'mund ta harrojmë. Kjo është një përgjigje për zotin Shkullaku, që i vë lloj-lloj epitetesh qeverisë, duke i referuar kujt ose kujt, çon si ka, nuk merrem me atë. Ne jemi produkt shqiptar. Zoti Nano është i produkt shqiptar, të gjithë ne këtu jemi produkt shqiptar. Jemi produkt e kësaj shoqërie. Nëse vjen kohë, mbase ka ardhur, që ne kemi një kontradikt me këtë emancipim që ka shoqëria shqiptare, sigurisht do të marrim çmimin që na takon, mbas një viti do na japin apo s'do na japin. Ritmet tuaja me ritmet e emancipimit të shoqërisë. Problemi është me çfarë kushtohet ekzistenca e secilit për nesh në një grup politik siç është Partia Socialiste. Kushtohet thjesht me zotin Nano, është apo nuk është aty ku është sot, dhe nëse ikën që andej, siç thoni ju do rrini, apo kushtohet me një numër idesh apo projektesh, cilat nëse kjo Parti Socialiste nuk ka mundësi ti realizoj dhe ti zbatoj, ju rrini apo nuk rrini aty ku jeni. Kjo është pyetja. Zoti Prifti, cilat do të ishin? Jam fal, dua të Zoti Blushi nuk kam një dyshim që është i mençur. E kupton edhe përpiqet të kapi disa pika në disa fjalë, sidomos kur nuk përfundojnë frazat, për të bërë një farë fitoj disa pikë për të bërë disa komente që në fakt nuk janë shumë realiste. Ai tha që nëse ndarja jonë është thjesht statutore, kjo është qesharake. Në fakt, unë nuk e mbarova mendimin, shpresoj që të më lejohet ta mbaroj tani. Unë nuk mendoj që është qesharake. Unë thash që është parimore, është dhe statutore. Por nuk pranoj kur që atë që thot Marko që ka pas vjedhje votash dhe ka pas edhe tani dhe nuk ka ndonjë problem me fjalë. Kjo është një parti me demokraci të vdekur. Kjo është statutore. Është statutore. Edhe ajo që çdo antar i Partisë Socialiste të votojë vetë, për atë që don kryet partisë dhe kryet forumet të partisë, është shumë e rëndësishme për demokracinë e partisë dhe nuk është qesharake, që çdo socialist, nga më i vrapit deri ke më i pasuri, nga më i përfaqësuar deri ke më i përfaqësuari, duhet votojë për atë që mendon dhe mos ta përfaqësojë ata kryetari i komunës, drejtori i ndërmarrjes apo çdo kush tjetër. Këto janë shumë të rëndësishme dhe unë nuk besoj fare që janë qesharake. Por në fakt ne ndarjen e kemi tek statuti, e kemi te rregullat e partisë që duhet respektohen, që përfaqësohet ai që duhet përfaqësohet, por e kemi edhe rezultatet e qeverisjes. Zoti Bello nuk kishte guxim thoshte që kjo është një qeverisje shumë e mirë. Nuk kishte guxim thoshte që është qeverisje më e mirë se qeveriset e mëparshme, po tha kemi probleme.
Tani nëse do më lejosh të lutem, të jap dhe të bëj dhe disa krahasime të qeverisë, do të them që pse ne ngulim këmbë që nuk po shkojnë mirë punët. Sepse ka ndryshime rrënjësore në qeverisë në rezultate. Ka ndryshime nëse do më lejosh të... Jo, duhet ta hap më pas pikë. Do jetë pike pas. Doja të përqendrohesha në një gjë tjetër që mund të këtu ka një rënje të theksuar, këtu ka rritje të theksuar varfërie, këtu ka një rënje të theksuar të investime publike, këtu ka një izolim ndërkombëtar. Është ndër pikat e fundit ku lidhet me raportin tuaj. Kjo është e tmeshme që do ta hap më pas, po duhet të pyesë vetëm. Jo, dua të them që duhet i mbaroj mendimet, që pastaj dikush mos ta abuzojë mbi ato që themi duke mos e mbaruar mendimin. Jo, pyetja ime është kjo. E pashi zoti Blushi me mençurinë që e karakterizon, u përpoq që ta abuzonte. Këto nuk janë statutore. Varfëria, jo, zoti Muci, izolimi ndërkombëtar, këto nuk janë çështje statutore. Zoti Muci, problemi është këtu. Këtë ndarje këto vallë të bëni. Cilat janë kushtet që mendoni ju që duhen plotësuar që kjo pjesë e Partisë Socialiste të jetë pjesë e tërës? Zoti Fevziu, unë nuk do të hyj. Mos shkojmë tek ajo çarja e thellë. Nuk do të hyj krahasimit qeverive, as nuk kam ndërmend. Jo, do të pyes më pas për këtë, po më thoni vetëm cilat do të jenë kushtet që ju kërkoni. Desha të të lehtësoj, domun që do mos më ndërprisin se nuk kam ndërmend të flas për këtë çështje. Ajo që vëre me shumë kuriozitet tek diskutimi i zotit Blushi është që këtu jep ide që të gjithë kemi ardhur për të dhënë mesazh, ideja është që ne t'japim mesazhin që ne ikim, këta rrin, pastaj ikën Nano, vinë ca të tjerë, nuk kemi këtu për të diskutuar për këtë çështje. Në qoftë se kemi ardhur për të marrë vesh ç'do bëjmë ne, do ikim apo do rrim, dhe ç'do ndodhi pas kësaj në Partinë Socialiste, nuk na takon ne ta vendosim, është një problem shumë i gjerë. Ne kemi ardhur të diskutojmë për një problem i cili është shumë serioz. Unë jam i sigurt që ka shumë njerëz në Partinë Socialiste që e dëshirojnë këtë gjë, e stimulojnë këtë gjë. Sipas parimit që Partia Socialiste është një hidrocentral i madh, ku herë vjen me shumicë dhe herë vjen me pakicë. Kështu që ka qëndrime të ndryshme, gjithse kush fatkeqësisht në Partinë Socialiste ka filluar që edhe diskutimet për programin, edhe diskutimet për qeverisjen, edhe diskutimet për konfliktin e interesave, edhe diskutimin për varfërinë, ti shofi në përputhje me interesat e veta, pra ku del ai në raport me varfërinë, në raport me konfliktin e interesave. Kështu që unë do të qëndroj larg këtyre gjërave dhe do të them që për gjithë është e qartë vetëm një gjë, që ne mund të diskutojmë pafund nëse a mund të ishin bërë gjërat më mirë, a mund të ishin bërë më keq etj. Por jemi objektiv dhe realist që të pranojmë gjithë se kemi probleme. Dhe jam i sigurt që problemet nuk kanë ardhur si rezultat i qëndrimit të një grupi i cili ka ngelur me 5, me 8, me 10, me 15, por kanë ardhur sepse qeverisja nuk është konceptuar si një qeverisje e vërtetë. Pra kanë ardhur, zoti Fevziu, pra kanë ardhur sepse qeverisja është konceptuar si një bashkim individësh, të cilët edhe pse mund të jenë fyer, edhe pse mund të jenë sharë, kanë kapërcyer këtë problem, por që garantojnë qënien në krye të qeverisë të kryetarit partisë. Nëse ne kemi me kryetarin e partisë apo jo, kjo është prapë më duket absurde, edhe më duket naivitet të themi këtu që po ne kemi me Nanon, edhe tani po t'i ki Nano, ne do fillojmë, do porosim dhe një orkestrë, pastaj do fillojmë do gëzojmë që ngelëm PS. Këtu nuk është problemi me Nano fare. Këtu është problemi me fenomenin. Cilat janë kushtet që ju vini për kushtet, ne nuk kemi kushte, nuk kemi ultimatume. Ne kemi një qëndrim i cili është tërësisht koherent, prej më shumë se 2 vitesh. Dhe në qëndrimit tonë thuhet, zotrinj, mënyra se si po e përdorni partinë për të qeverisur këtë vend është e gabuar. Sepse duke lënë institucionet në hije, duke u hequr institucionet partisë ose strukturat partisë, legitimitetin, duke mbushur kongresin me kongresmen, po shuani atë debat i cili në mënyrë të domosdoshme e mban një parti të gjallë, e vën një qeverisje në lëvizje. Duke futur në qeveri njerëz të cilët kanë probleme të mëdha, kanë konflikte interesash, duke angazhuar në qeveri njerëz të paaftë, duke mos marrë seriozisht asnjë rekomandim të Bashkimit Evropian, por çdo ditë na thoni variante të ndryshme, shpallni çdo ditë armiq. Një ditë del PNUD-i armik, një ditë OSBE-ja, sot 2 armiq u shtuan brenda ditës. PNUD-i që kishte bërë një raport tërësisht negativ dhe zoti Bello ishte prezant, edhe OSBE-ja, do lidhe OSBE-ja, për turp fare. Një ditë del mjaft që ka lidhur me shikun e gazit dedes, një ditë dalin shoqatat e tjera që protestojnë që Shqipëria mos kthehet në kosh plerash. Një ditë del armik, ku diun, një komisioner i caktuar i Bashkimit Evropian se është ai që nxjerr realitetin. Ne kemi 2 vjet që themi zotrinj, bëuni më serioz, problemet janë në Shqipëri. Si zgjidhen, zoti Fevziu, tu nuk jep receta që këto zgjidhen kështu. Ne kemi kohë që kërkojmë. Riktheni demokracinë në Partinë Socialiste.
Anulloni kongresin e turpshëm të dhjetorit dhe lërini njerëzit që shprehin mendimin e tyre sepse. Kush ka anullë kongresin? Kush ka drejtë anullë kongresin? Po ta sqaroj, ta sqaroj. Ja ta mbaroj dhe pastaj. Kryetari tha që të dalim të bëjmë kongres të jashtëzakonshëm, nëse dëshirojnë edhe e anullojnë. Po s'ka të drejtë kryetarit atë. Jo, unë e dëgjoj KPD me thënë drejtë, pash nga televizori se unë s'jam aty, po ndoshta ka dalë gabim televizor. Kryetari ka të drejtë, 1/3 e KPD-s ka drejtë, Jo, nuk diskutoj për 30% antarësisë ka drejtë, ka shumë mënyra të bëjë kongresin. Jo, nuk diskutoj për këtë çështje, ndoshta kjo është një çështje. Po ne themi, riktheheni legjitimitetin strukturat partisë. Hiqni dorë nga mënyra e përdorimit të partisë për pushtetin tuaj. Hiqni dorë nga ndërtimi i qeverisë mbi interesa klanesh, të cilat kanë krijuar probleme të mëdha. Nëse raporti i BE-s thotë që njerëz saktuar kanë konflikt interesash, na tregoni mos zotrin kush janë sipas jush këta. Muci dhe Prifti ne jemi në qeveri. Kush është me konflikt interesash, ta dim. Mos është gjë vallë ku di unë ministri i kulturës Blendi Klosi apo ndonjë tjetër, ta dim kush është ky njeri. Kush? Na thoni se nuk po e dim. Ka 6 muaj që raporti i Bashkimit Evropian thotë qeveria ka probleme të mëdha. Dhe ne nuk dim asnjë gjë. Na thoni zotrin, pse reformat nuk ecin? Dhe përgjigjja është, çdo gjë shkon mirë, problemet janë probleme të cilat ka persona të caktuar të cilët nxjerrin realitetin shqiptar. Marrëveshja e stabilizimit asociimit ishte gati që është dhjetor të vitit kaluar, vetëm festa ngeli pa u bërë. E kështu gjëra të tilla. Pra ne ajo çka ne kemi thënë dhe vazhdojmë të themi është, zotrin, ktheni demokracinë e brendshme të Partisë Socialiste dhe mundoni të qeverisë shqiptare ashtu siç e meritojnë. Nëse ne do t'i trajtojmë shqiptarët sipas atij parimi që ta zoti Blushi, kjo është Shqipëria dhe këta janë shqiptarët, atëherë kjo është tërësisht gabim dhe ne këtë nuk mund ta pranojmë. Dhe kjo është një arsye për të cilën ne realisht mund të ndajemi, sepse ne mendojmë që shqiptarët duhet trajtuar me dinjitet dhe për më tepër socialistët. Mo di çama bit edhe mund të faloj. Jo, kuptova unë nëse, falni sekond Marko. Nëse unë vijem në pozitën e dikujt pa interesuar dhe spektatori që shef të debat, dhe përpiqet të kuptoj se fakt pyetja e gjithë secilit është, ore ta zotrin do rrin apo do ikin? Dhe për cilat arsye do rrin apo do ikin? Dhe kjo mund përbënte një krizë. Pra ne unë thashë në fillim, nuk jemi në krizë, ka sinjale krizë dhe do jetë krizë nëse sa do ikin, se janë ca numra apo jo në parlament. Dhe gjithmonë ka patur krizë kur numrat nuk kanë qenë 71 nga ana jonë. Janë thjesht numra apo ka dhe komunitet cilësor? Nëse ne unë do isha në pozicionin e dikujt që e shef i ftohtë këtë debat, do kuptoja një gjë. Që nëse ne do kthejmë kongresin mbrapa. Dhe zoti Muci, për këtë arsye, pra do kthejmë kongresin mbrapa me konsensus, se s'ka asnjë formë tjetër për të kthyer një kongres. Me konsensus ta kthejmë kongresin mbrapsht për ta fulur zotin Muci në KPD, Partia Socialiste do ishte në rregull. Harroje KPD-n. Po këtë the ti më zoni. Harroje KPD. Këtë the më zoni. O zotri, nëse ti bëhesh kongresmen, si ne dy. Futesh në KPD si ne dy, Partia Socialiste që është shumë në rregull. Me që kishe problemin tim. Po ti e the. Nëse ti mendon se kongresi Po jo, mos e ka personale me ty. Është problem për mua sepse nuk jam unë KPD. Apo sepse për çfarë kanë konkthimin mbrapa të kongresit? Po më dëgjoj ta them. Po për çfarë kanë atë? Unë nuk e kam pas problem antarësimin KPD. Edhe nuk e kam pas problem dhe nuk e kam realizuar. Nuk e kam realizuar as nëpërmjet kooptimit, as nëpërmjet votimit. Po lutem më dëgjoj. Meqë ti e ke dëgjuar gabim ose do ta dëgjosh gabim dhe unë ta përsëris përsëri. Unë nuk kam asnjë lloj dëshire për të qenë KPD. Ne nuk mund të jemi dakord me një kongres ku ndryshimet në statut që kërkojnë demokratizimin e partisë votohen në një ambient gallate. Ne nuk jemi dakord, po sepse kështu është. Pasi sekretari i përgjithshëm fton ata ta shoqëruar kongresmen të ngrejnë kartonat, ne nuk jemi dakord me një kongres ku nuk jepet asnjë mundësi reale konkurrimi. Ju e keni parasysh shumë mirë skenat e zotit Edi Rama apo të zotit Mejdani në për konferencat e rrethave. Disa skena të turshme që janë të vlefshme vetëm për vendet më të humbura të botës. Nëse ju vazhdoni ta lidhni problemin me problemin tim personal apo me problemin e disa individëve në Partinë Socialiste, ky është problemi juaj, por jo problemi jon. Unë personalisht. Ti kërkove që kongresi të kthehet mbrapa, për cilat arsye? Për të rritur standardin e lirive politike nuk të pëlqyen këto që thash, do të shtoj edhe disa. Jo, ta thash sepse kongresi ishte komprometuar që nga fillimi deri në fund. 22 delegatë nxori konferenca e Beratit. Nga më fal, ç'i intereson Shqipërisë, por ama deputetët nuk i gjetë dot. Nëse ky standard është me 22 apo me 25, është irrelevant te kresi. Është tjetër gjë nëse edhe nëse i hyn atij raportit të fundit BE-s, nuk ka aty referenca për delegatët e Skraparit apo të Korçës apo të Beratit. Absolutisht. Ka referenca për çështje të tjera. Ti nuk të shqetëson fare raporti BE-s, ty të shqetëson që të kontrollosh partinë, mos kesh probleme aty brenda, kjo të shqetëson ty. Ai është skaneri. Po ty nuk të shqetëson fare kjo se shqetëson ti do kishe bërë diçka. Pse? Sepse ty të duhet partia që të rrijë urt, që mos thotë që kemi probleme me BE-n, por që të vesh në Korçë dhe thuash, a doni arritjet e qeverisë socialiste? Po. Rezoluta 51-58 e Kongresit Amerikan. Dhe ti e thuaj këtë në konferencë. Unë nuk e them dot. Socialistët domethënë. Unë nuk kam folur ndonjëherë me këto, edhe s'kam për të folur ndonjëherë me këto referenca, se unë s'e di si mbaj mend. Po ç'është ashtu?
doja të bëja një dallim në gjithë këtë debat. Edhe pyetja ime Vetëm mos e personalizojmë. Jo, mos e personalizojmë, fal. Pyetja ishte shumë e sinqertë. Nëse ju nuk keni një përgjigje, kjo është një çështje tjetër. Ose nëse ju mendoni që përgjigjen do ta japi koha, edhe kjo është një çështje tjetër. Nëse ty nuk mjafton, ne mund të shtojmë disa argumenta të tjera. Unë thash këtë gjë. Për sa kohë që unë besoj që nëse ne do shkojmë në krizë të thellë, do shkojmë për shkak se do ketë një problem, një recidiv në grup parlamentar. Do humbim mazhorancën, kjo është një gjë e pakthyeshme në grup parlamentar, pra në parlament. Kjo do shkaktohet për shkak se një grup i cili për arsyet e veta, ju dy jeni aty se e thatë vetë, shkëputeni, unë do di kush janë arsye. Nëse ju thoni që arsyet janë kongres, arsyet janë statut, për mua këto nuk janë arsye. Jo, arsyet janë kongres, statuti qeverisja, kemi kohë ta themi. Nëse arsyet janë program, nëse ju orzoni e di që çështje themelore në Toni Bleri para 6 muajsh çoi reformën e vet shëndetësore në Kongresin e Partisë Laboriste. Nuk u votua, është tjetër çështje. Këto janë çështje themelore. Po këtu s'ka nevojë ta çosh kongres se ke gjithë promor bukur. Jo, po ky në këtë pikë mund ndajmë se mund bashkohemi. Ti çon reformën, fal. Ti çon reformën ata. Vetëm diçka që. Ti çon reformën shëndetësore në Kongres dhe ata thrasin Fatos Nano. Prandaj kjo është zgjidhur. Po sepse i detyroni ju. Po se ju dini e thoni poshtë Fatos Nano, natyrisht një grup do thotë rrof Fatos Nano. Dhe ata për këtë arsye do. Ku i ke zoni alternativën ndryshe? Bëu shumicë përmes saj. Jemi kuptuar po. Bëu shumicë përmes saj. Po thoni ju poshtë Fatos Nano, do thonë rrof Fatos Nano. Në rregull. Unë e dëgjova me shumë vëmendje mikun Muci, me cilin jemi nga njëjta zonë domethënë deputet. Problemi është ky që në mënyrë se si foli zoti Muci, i shkon të flisë zoti Shkullaku, që është një analist i pavarur, i shikon gjërat ftohtë nga larg pa interesa direkt. Zoti Muci nuk mund të flasë sigurisht nga teqeja e Kulmakut në Skrapar ose nga mali Tomorit dhe të shikoj gjëra sikur s'ka qenë brenda bashkë atij. Po këto gjëra këta unë nuk e kuptoj, domethënë pse i bën në mënyrë të tillë sikur të kthehet kjo, të bëhet kjo sikur këtyre o kanë marrë këtë gjë dhe tash e ka marrë disa të tjerë që do ta kthejnë mbrapa se ja morën këtë. Aty ka një të njëjtë delegat, të njëjtë persona që votuan para 3 vjetësh dhe unë kam qenë prezident bashkë me zotin Muci dhe doli i pari zoti Muci në Berat për kandidat për deputet. Të njëjtë persona po thojë se me pak ndryshime ishin ata që nuk e votuan për zotin Muci të vinë delegat në Kongres. Pse? Pikërisht se zoti Muci kishte votuar 2 herë kundër dhe për rrezimin e qeverisë. Po sepse ti nuk ke votuar kundër qeverisë. S'kishe votuar. Në fakt nuk votuar. Jo, ajo ishte arsyeja. Po ajo ishte arsyeja. Do zoti Muci kishte votuar kundër qeverisë, se ti nuk ke votuar kundër. Jo, s'kishe votuar asnjë. Prifti. Është tjetër sapo. Zoti Prifti. Ajo dhe u harrua zoti Muci se u pajtuam ata. U pajtuan dhe pastaj u prishit prapë atë që u pajtuan. Edhe ata që donin unitet do mërziten shumë apo. Dakor. Do ta nis nga kjo zoti Bello, pse nuk u votua zoti Muci në konferencën e fundit. Po, si tani para 2 ditësh pijojmë një kafe me një deputet tjetër të Beratit, që quhet Flamur Rogu. Dhe Flamuri po më tregonte se si u bë konferenca e Beratit, ajo që nuk fitoi Flamuri vet, Muci edhe shumë të tjerë. Flamur Rogu është një nga ata që ka krijuar Partinë Socialiste të Beratit dhe njeh pothuajse gjithë socialistët e Beratit në gjitha fshatrat. Dhe ai më thoshte që lexoj lista njerëzve që do votonin, thuaj Marko Bello. Marko Bello siç aty shkonte bën blushi votonte. Unë qesha, tha, edhe thash, le të vazhdoj kështu kjo punë. Le të më kundërshtoj, po të doj zoti Rogu këtë, po para 2 ditësh në kafe, ma tha se si u bë konferenca Beratit, mi tha dhe autorët, por nuk ka nevojë të hyjmë në debate personale këtu. Kështu që zoti Muci nuk humbin atë konferencë, sepse u votuan në mënyrë demokratike. Atje nuk u votuan në mënyrë demokratike, atje u vota. Po ti si fare, unë isha atje dhe ti thua që pas ka ndy Rogu apo pas ka unë po të them. Zoti Muci ishte vetë atje. Ishte fenomen Marko, se të njëjtën gjë pësoi Limozi shkretën në Delvin. Ka mundësi që mos na Zabiti në ka mundësi që mos na ndërprisni lutem. Mbaroj pastaj. Unë po them i dëshmitar okular që njeh pothuajse gjithë socialistët e Beratit. Po të kishte folur për Fierin, nuk do të lexoj emrin Marko Bello dhe shkonte me blushi, votonte. Dhe kjo ka ndodhur rëndom në shumë konferenca. Unë flas për atë që kam qenë vet. Tani të kthehemi tek ajo pse doni ta bëjmë kongresin. Që thot zoti Blushi. Një kongres i vjedhur solli në krye këto institucione që janë sot. Këtë kryetar partie, këtë kryesi, këtë komitet përgjithshëm drejtues, ku ka njerëz që kanë probleme të rëndësishme me mënyrën se si administrojnë pushtetin për të mos thënë shpërdorin pushtetin. Ka njerëz që janë të përfshirë në korrupsion, ka njerëz që kanë konflikte të thella interesi. Po mi thuaj me emra këto, mos flasim përgjithësi. I do me emra? Po. Pa problem fare. Ta marrim Hotel Tiranën, privatizimin e Hotel Tiranës. Aty kishte vllajin e një ministrit, zoti Duka,
dhe kushërinë e një ministri tjetër, zoti Angjeli, që morën pjesë në privatizim. Është ky konflikt interesi apo s'është konflikt interesi? Mund të thotë zoti Angjeli ishte përgjegjës për privatizimin si ministri i ekonomisë. Dhe mund të thotë që nuk më pyeste mua Vllazi Angjeli ose Piro Angjeli që u fut atje. Por ne që i njohim marrëdhëniet aty, nuk fare besojmë. Fjalë dhe kemi bindjen që po të ngulmoj, ai dhe mund mos merre pjesë, mos futej në atë privatizim, dhe Partia Socialiste do të ruaj nga një trup i tillë. Sepse të gjitha ato gjëra që bëjnë individ që janë udhëheqës të Partisë Socialiste në qeveri e kanë kosën ke Partia Socialiste. Them një gjë tjetër. Po, pse në rastin dikush nga fisi bëhet ministër zoti Prifti, gjithë të tjerët që mund të kenë aktivitete individuale s'do të marrin pjesë? Pra aq kohë sa lidhet me detyrën e ministrit. Tani ne po flasim për konflikt interesi, dhe ai është konflikt i thellë interesi dhe unë kam bindjen që në atë mënyrë, në atë moment mund të influencoj për të shmangur ky tur për Partinë Socialiste. Mund të flasim për ka disa depozita karburanti në portën e Durrësit. Meqë doja shumë më konkret, unë nuk dua të hyj në këto, po meqë i kërkova unë dua t'ia them shqiptarëve që ne nuk flasim kot. Para një viti, për ato depozitat e karburantit në portën e Durrësit, ka përfunduar një firmë shumë prestigjioze ndërkombëtare e financuar nga banka botërore, një studim për problemet e ambientit të atyre depozitave që janë në port dhe pranë qytetit. Ka dalë që në një rast aksidenti të rënd, mund të dëmtohet 90% e qytetit Durrësit nga ato depozita. Mund të ketë dëme infrastrukturore mbi $4 miliardë. Atje është përsëri, nëse do të flasim me emra, është përsëri një kushërir i një ministri, që është pjesë atyre depozitave dhe ato depozita nuk lëvizin. Or duhet lëvizin se 90% e Durrësit zhduket në qoftë se ndodh një aksident i rënd atje. A ka përgjegjësi apo s'ka përgjegjësi për këto gjëra që ndodhin? Do të jap gjëra të tjera. Ministri Poçi, dy segmente rrugore po bëhen në rrugën Elbasani deri në Kapshtic, një firmë italiane, një firmë turke, i ka bërë tendrat para se ne të ratifikonim në parlament marrëveshjen e kredisë. Kanë mbaruar tendrat. Tani ka logjik këto para ne si kishim marrë akoma. Parlamenti s'kishte pranuar ta merrte këtë kredi, ai kishte mbaruar tendrat. Më kupton çfarë qeverisë është kjo? Po të duash të vazhdoj me shembuj, unë kam shumë shembuj, po nuk mos të vazhdojmë të fillojmë me merr me drenën elektrik të kushtit të vështirë aty, apo të merrem me imkantet e plerave, apo të merrem me shumë gjëra tjera. Cilat do të Mos them në shembuj, po të them që po të jetë puna e shembujve, ne duam të arrijmë Partinë Socialiste, mos nxjerrim këto shembuj, po të reflektojmë. Jo mirë, ju e mbroni duke i nxjerrë shembuj praktikisht. Zoti Prifti, do t'ju bëj një pyetje vetëm. E mira është që ne të reflektojmë për të zgjidhur këto probleme. Cilat do të jenë kushtet? Janë shumë serioze. Çfarë mund të riparohet që të qëndronin Ti bëj një pyetje, prap, më fal që bëj pyetje, unë ose po bëm pyetjet e mia dhe bëm pyetjet. Nëse teorikisht bëjmë një playback pra kthehet kongresi mbrapa dhe qëllon që edhe ti, edhe zoti Poçi, edhe zoti Angjeli, jeni të tre në KPD. Do pranoshni thjesht mbas tyre që dimë ata dy në KPD? Jo. Nëse ata do të vazhdojnë të bëjnë të njëjtat veprime në qeveri. Do më i kanë bërë ato. Ti the që i kanë bërë. Ata i kanë bërë, s'ka ç'bëjnë më. Por unë po flas. U flas për ato që kanë bërë. Nëse do të vazhdojnë të bëjnë, unë nuk do të vazhdoj, unë do vazhdoj të kritikoj. Ti i beson ato që the. Nëse qëllon që dhe ti, edhe zoti Angjeli dhe zoti Poçi jeni të tre. Unë nuk mendoj që njerëzit janë të pakorrigjueshëm. Ndoshta edhe në qeveri. Nëse ti mendon kështu tjetër, unë nuk mendoj që njerëzit nuk mund të korrigjohen. Këto i thënë gjëra të pakorrigjueshme. Këto përbëjnë krime apo? Këto janë konflikte interesash. Të theksuara. Po pse pranon zoti ndryshme ata? Përbëjnë as përbën krim, nuk e di unë e di prokuroria, po po them që këto janë konflikte. Kjo është fundi që themi binu që përbën krim. Veprime që të bësh një tender pa marrë lekët, ky është krim. Po. Këto janë është krim. Atëherë prokuroria po e dëgjon këtë që thash unë. Po jo, unë dua të marrë për dëshmitar dhe të shkojë të bëj procedimin. Hipotetikisht do pranosh ti thjesht në një kongres dhe në një produkt aty kongresi bashkë me ata nesër? Sepse kjo është kërkesa. Unë votën time do ta jap kundër atyre. Po nëse qëllon. Zoti Ti biro që nëse do i besoj ato s'do pranohet isha. Ato depozita ka drejt Dritani, po ato kanë sa vjet kanë aty Dritani. Dhe ky është problemi. Janë 98 kanë. Ka qenë një nismë me zotin Nano për të larguar ato depozita. Jo, nuk studimi ka mbaruar para një viti. Zoti Muci ka qenë ministër. Leoni ta sqaroj që studimi ka mbaruar para një viti. Leoni ta sqaroj që konkluzion ka dhënë para një viti. Ato depozita e vendosur aty në 98. Po. Ka një vendim qeverie të vitit 2001 që ka planifikuar për shkak të studimit, sepse Dritani e shtyu pak në kohë studimin. Studimi është më i shpejt. Në vitin 2001 është marrë një vendim që brenda vitit ato duhet transferoheshin në Porto Romano. Ato nuk kanë shtyr as për 1 vit, as për 5 vjet, as për 7 vjet. Sepse pas tyre ka interesa të caktuara, por për këtë nuk ja vlen domosdoshmë. Zoti Shkullaku, cilat do të ishin sipas jush kushtet ose
kondicionet që duhet plotësohen në mënyrë që Partia Socialiste mos çahet? Do të thënë ndryshe, cilat do t'jenë, sipas jush, çfarë mund të plotësohet që zotrinj Muci dhe Prifti, për shembull, të jenë në të njëjtën strukturë, në të njëjtën anë të parlamentit me zotrinj Bello dhe Blushi? Si do e shihni ju? Unë do të thosha që në stadin aktual në të cilin ndodhet Partia Socialiste është tepër e vështirë që të dyja palët më në fund të gjejnë një emërues përbashkët. Do të thosha sepse gjërat kanë shkuar shumë më tej se sa konfliktet personale. Unë do të thosha që brenda Partisë Socialiste tashmë ndarja është bërë institucionale. Kemi jo vetëm kongresin, por kemi edhe një statut Partisë Socialiste i cili me kohë i ka përjashtuar zotrinjt Muci dhe Prifti nga rradhët e veta, por ato mbahen në mënyrë artificiale brenda Partisë Socialiste vetëm thjesht sepse Partia Socialiste, leadershipi i saj po tentojnë të ruajnë një fasadë demokratike të kësaj partie, si një parti që ende ka mbetur gjithëpërfshirëse ku ka vënë për mendime ndryshe etj, por në fakt statuti ka përcaktuar qartë se të gjithë ata që votojnë kundër vendimeve të grupit parlamentar nuk quhen më pjesë e Partisë Socialiste, pra de jure ky grup deputetësh quhet të përjashtuar. Së dyti do të thosha që ndarja është bërë institucionale dhe për faktin se nuk kemi të bëjmë thjesht me përjashtimin e një grupi deputetësh nga strukturat drejtuese të Partisë Socialiste, por kemi të bëjmë me një politikë selektive i cila i shërben leadershipit aktual të Partisë Socialiste, i cili ka në dorë dhe ekzekutivin pa kryetarit dhe kryeministrit të Partisë Socialiste. Sepse është e vërtet ajo që thotë zoti Blushi dhe është vërtet një pyetje që kërkon përgjigje që çfarë kërkon grupi mendimit ndryshe në Partinë Socialiste për të rikthyer ose për të bashkangjitur ose për të shkrirë me krejt partinë, pra është një pyetje që vërtet kërkon përgjigje, por nuk jam dakord me zotin Blushi kur e shikon problemin thjesht teknik, pra nëse po themi një zoti Ruçi, zoti Plumbi apo dikush tjetër ka pranuar ose ka përcyer qoftë edhe fytyret personale me zotin Nano dhe ka pranuar të bashkëpunojnë, kjo është një çështje që takon atyre. Pra janë disa fije bardhë të zotit Blushi në themelet e Partisë Socialiste, unë nuk mendoj kështu. Nuk jam dakord edhe për fatin që nëse do kishte një playback të kongresit dhe do pranoheshin zotrinjt Muci apo Prifti në KPD, kjo gjë pra do ta zgjidhte problemin. Prap nuk jam dakord nëse mund të quhet dhe kjo 22 delegat të Beratit u zgjodhen kështu apo do të ishin 25, quhet problemi i brendshëm i Partisë Socialiste dhe nuk intereson shqiptarëve. Unë mendoj përkundrazi, duhet të parë një analizë më të thellë, sepse nëse shqiptarët binden që në Partinë Socialiste nuk ka konkurim, që në Partinë Socialiste forumet drejtuese zgjidhen sipas votave që i premtohen leadershipit të Partisë Socialiste, pra në qoftë se ka deputet, siç e rasti i zotit Muci në Berat, i cili nuk që nga zgjedhur delegat kongres pasi votoi kundër qeverisë, kemi raste tjera deputetësh që kanë votuar disa herë kundër qeverisë dhe janë përsëri pjesë e ekzekutivit dhe forumeve drejtuese të Partisë Socialiste. Pra kemi politikë selektive me laps në dorë ndaj atyre individëve të cilët shprehin hapur ose në kulisa mbështetjen për kryetarin e partisë për hir të posteve. Dhe pikërisht ka qenë interesi dhe mbajtja e pushtetit sa më gjatë e vetmja arsye ose i vetmi shkak i qëndësishëm që i kanë mbajtur socialistët të bashkuar me hir të Zoti Shkullaku, megjithatë, që mbasi më fal Blendi Fevziu që dhe mbasi janë shar dhe stërshar, prap ka qëndruar së bashku sepse nuk kanë dashur që të lëshojnë kariket e pushtetit. Tashmë kjo fazë është te kaluar, mendoj unë, dhe ka një grup brenda Partisë Socialiste i cili ndryshe nga grupi që kryeson zoti Nano gjatë katharsit, se tani nuk kanë më çfarë të humbin. Nuk kanë asgjë. Megjithatë, pra nuk kanë as antar KPD, nuk kanë as antar forumit drejtues dhe nuk kanë. Jo nga kjo analizë. Dhe zoti Nano i paralajmëroi që nuk do të jenë as kandidat në listat e deputetëve në zgjedhjet e 2005. Zoti Shkullaku, atyre nuk i bëhet tjetër për mendoj ky është Jashtë kësaj analize, duke qenë një person i distancuar nga interesi konkret ose nga jeta e brendshme e Partisë Socialiste, për ju, pra jashtë analizës që do bëhet apo s'do bëhet ndarja, do ishte më e shëndetshme apo jo një çarje e Partisë Socialiste për shoqërinë shqiptare? Nuk e di çarjet nëse mund të cilësohen shëndetshme apo jo, ka operacione të cilat janë të dhimbshme, por mund të sjellin shërimin e tërës duke hequr një pjesë, por nuk e di nëse a ka më shërim ose në e thënë ndryshe, a ka më mundësi për reformim në Partinë Socialiste. Unë mendoj se të qenit në pushtet nuk ja jep të shans Partisë Socialiste, ndoshta një gjë tjetër mundohet për këtë parti të kalojnë në opozitë dhe ku konkurrimi të mos kondicionohet nga interesat që lidhen direkt me beneficet që jep pushteti. Le të ndjekim atëherë se cili është perceptimi i dy njerëzve të fuqishëm Partisë Socialiste, kryetarit së partie dhe kryeministrit Fatos Nano, si dhe ish-kryeministrit Ilir Meta, lidhur me zhvillimet më të fundit, për lidhur me vendimet që pritet që ata të marrin. Le të ndjekim material, janë dy deklarime të ditëve të fundit të këtyre dy liderëve politik.
Grupi Ilir Metës është një pikë në ujë në detin e madh socialist. Në këtë proces të madh europianizues, askush nuk del tepër. Ka vetëm vlera që duhet të standardizohen. Në këtë proces duhet krijojmë energjitë dhe sinergjitë për konkurimin zhvillues të vlerave. Në këtë proces, klanizmat, lokalizmat, pazaret e fëlliqura, dukuritë e tjera si grupazhet dhe hedhja e verbër për karrierë që shtyp shokët për përfitime personale janë pengesat që duhet i kapërcejmë një herë e mirë. Gjitha ato shqetësimet tona parimore që kemi ngritur edhe për problemet e Partisë Socialiste, por edhe për qeverisjen e vendit nëpërmjet një dokumenti do t'ja bëjmë të ditur gjithë strukturave antarësisë Partisë Socialiste dhe opinionit publik me synim i reflektim të menjëhershëm dhe me afate për zgjidhur disa nga problemet më të rëndësishme dhe më parimore dhe sigurisht në rast se nuk do të ketë i reagim konstruktiv dhe të menjëhershëm, atëherë padyshim unë e kam bërë qartë se ne do të vazhdojmë përpara dhe do të konkurrojmë pastaj me alternativën tonë në zgjedhjet e ardhshme. Po, zoti Prifti. Doja të përqendrohesha në dy pika. Në atë krahasimin që na bëri me Epikuj dhe në atë akuzën që na bëri që luftojmë për pushtet. Në fakt, shpresë figurative të kryeministrit do t'i përgjigjem me shpresë figurative si kam unë konceptin për qeverinë e tij sot. Nëse keni parasysh atë pellgun që është e liçeni me bretkosa, të kopshti zoologjik. Kjo qeverisje, duke i përfshirë ta dy për cilët kam respekt dhe nuk kam nevojë për punën e tyre dhe disa ministra të tjerë që punojnë me seriozitet, është bërë si puna e pellut, një ujë ndënjur, ato bretkosa dalin, bëjnë një herë mak sipër, dhe sipër pellu e keni parasysh me çash mushur. Nëse e keni parë me jashtëtën e bretkosave. Këto janë rezultatet e kësaj qeverie dhe në mënyrë figurshme po i përgjigjem me të njëjtën mënyrë, sepse në të vërtetë ai nuk e di që ne jemi një pikë ujë në detin e madh socialist, sepse kjo nuk është provuar, kjo provohet me zgjedhje. Dhe nëse do të vi momente që ne do të provojmë me zgjedhje, do ta shohim jemi pikë ujë, jemi rreke, lum apo kjo do thotë që ju do të veçoheni nga Partia Socialiste. Ose më shumë. Dhe për sa i përket pjesës tjetër që ne akuzohemi që e bëjmë këtë gjë për të rifutur në qeveri, për ambicie pushteti, zotnit janë dëshmitar që unë grup parlamentar, personalisht vetë, e kam deklaruar që nuk do të marrë pjesë në asnjë qeveri socialiste ku është Brenda Fatos Nano. E kam bërë edhe prezente në media këtë. Por po them që ai zotni që na akuzon ne që duam të vimë në pushtet, edhe kohët e fundit ka bërë oferta grupit tonë për të bërë ministër. Pa dash të nxjerrim detaje nëpërmjet diplomatëve apo nëpërmjet sekretarëve shqiptar, ai vazhdon të bëjë oferta sepse e koncepton zgjidhjen pazare, nuk është punë pazaresh më. Zoti Bello? Jo, unë sapo pash insertin që aty me zotin Nano, edhe të më lejo zoti Prifti që të bëj një korrigjim. Unë isha vetë prezent në sallë, edhe ajo është shkëputur nga konteksti. Konteksti ishte i tillë. Në moment që zoti Nano po fliste, ditë sa veta nga salla çohen. Po me Ilir Metën ç'do të bëhet? Sepse nuk u prek gjatë fjalës së zotit Nano. Zoti Nano nuk po reagonte. U çuan dhe disa të tjerë. Do t'i mbani apo do t'i të boni? Zoti Nano me shumë kujdes po ta vini re është përgjigjur. Ata janë një pikë ujë në detin e madh socialist. Pra, nuk i breshton nga Partia Socialiste, thotë janë në detin ton socialist. Pra, janë të gjithë bashkë. Dhe nuk ka pse të datë. Jo, është ne jemi një pikë ujë e pastër, këta janë një kënete apo moçale apo bretkoze që thotë zoti Prifti se nuk i takon. Sa akuza është direkt për qeverisjen ku do ju përfshirni që ka bërë dhe për respektin që ka ndaj tij si intelektual, nuk i takon ta krahasoj qeverinë e partisë vet, sa i deri tash aty është me një moçal me ca bretkosa, se nuk është fyerje për mendimin tim.
A ka mundësi zoti? Marko, thuaj, faleminderit që ju përjashtova juve, më fjalë, sepse mendimet e mia janë të mijat. Dakor. Nuk ka nevojë të thuash ti janë të mia, do më dash ta shemboj dhe mund të jap 100 të tjerë me fjalë. Me vërtet ashtu është. Kjo qeverisje po prodhon rezultate shumë negative. Për qeverisjen është shumë e thjeshtë flasim, ndoshta unë do rimarr përsëri fjalën, por me që Marko bërë një ndryrje lidhur me kontekstin e fjalëve të zotit Nano, unë them që nuk ka nevojë që të nxjerret ndonjë konkluzion nga konteksti këtyre fjalëve. Të njëjtin fjalor zoti Nano përdorin gjirokastër. Ne kemi pas të njëjtin fjalor, ai do të përdorte vazhdimisht, por kemi pas fatin e madh që këto ditë kanë dalë këto punë të benzave dhe të shtëpisë dhe ai s'po del, domethënë se është çik në siklet me thënë drejtën, sepse realisht me ato që na kanë parë syt sot e Korrieri dhe kemi dëgjuar këtu për televizione, zoti Nano ka kryer edhe një çështje tjetër penale, pra ka kryer edhe një vepër tjetër e cila konsiderohet kundërvajtje penale dhe dënohet me gjobë ose me heqje lirie deri në 3 vjet. Pra bëhet fjalë për një dëshmi të rrem lidhur me deklarimin e pasurisë. Për këtë arsye kemi qenë me fat. Sigurisht ndoshta ai mund dalin nesër dhe gjithë problemin e benzit apo të deklarimit të pasurive apo të shtëpisë vet mund ta trajtojmë me socialistët si problem që ka lindur për shkak të qëndrimit ku diun të zotit Meta, të ambicjes për pushtet të zotit Muci, të dëshirave për pushtet të zotit Prifti etj. Por ajo që është thelbësore është se zoti Nano me konceptin e vet nuk ka asnjë lloj dëshire ose qëllimi që të zgjidhë jo problemin e këtij grupi, por problemet që ka realisht PS-ja. Sepse unë jam i bindur edhe nëse ky grup do shkputet dhe ne nuk e përcaktojmë dot që të kthejmë përgjigje përfundimtare zotit Dushi nëse kjo do ndodhi apo jo, kjo varet nga Partia Socialiste sigurisht. Por edhe sikur ky grup të shkputet, problemet do të jenë brenda në PS, do të jenë përsëri aty. Dhe përsëri zoti Nano nuk do ketë asnjë dëshirë për të zgjidhur këto. Sepse pse i mungon dëshira zoti Nano? Po i mungon dëshira zoti Fevziu sepse nuk ka një kryesi më të mirë se sa kjo që ka. Nuk mund të dalë një kryesi ku nuk thuhet asnjë fjalë, nuk kontestohet asnjë gjë. Nuk mund të ketë një KPD më të mirë kur nuk kontestohet absolutisht asnjë gjë. Ajo që tha zoti Shkullaku është thelbi i kësaj çështje. Zoti Nano i ka ndërtuar këto struktura, jo sepse i duhen strukturat e Partisë Socialiste, por sepse i garantojnë atij qetësinë e nevojshme që të qeverisin këto parametra të qeverisë. Nuk ka absolutisht asnjë zë që thotë ku po vemi, ku po shkojmë, çfarë po bëjmë. Një vit më parë në zgjedhjet lokale kemi marrë ku po shkojnë sipas jush? Për mua fatkeqësisht zoti Fevziu, po realizohet ajo çka ne kemi thënë këtu 2 vjet përpara. Partia Socialiste po konsumon vetveten ose në një farë mënyrë po vret veten, duke ju drejtuar opozitës me një ritëm të frikshëm. Por duke ju drejtuar opozitës nuk është asgjë e keqe, nuk ka domosdoshmë pse të trembet njeri. Problemi është që po i drejtohet opozitës duke e lënë Shqipërinë në dorën e një opozite të drejtuar nga Berisha, e cila nuk përfaqëson absolutisht asnjë gjë. Dhe e cila i garanton shqiptarëve që pas 3 vjetëve stagnacion në drejtimin e Nanos, të provoj edhe disa të tjera, si ato që ishin nga 92 deri në 97, dhe i garanton shqiptarëve që do të jenë edhe më të izoluar në 4 vjet të ardhshme, sepse fatkeqësisht kufiri i Schengenit pafrohet nga gjitha drejtimet, nga veriu, nga perëndimi, ku diun nga lindja, nga gjitha drejtimet. Dhe garanton që shqiptarët do të jenë gjithmonë më keq, do të jenë gjithmonë më të varfër, gjithmonë më të izoluar, gjithmonë më të rrethuar brenda kufive. Dhe unë nuk mendoj që shqiptarët mund t'i shpëtojë demagogjia e Partisë Socialiste apo dëshira për pushtetin e zotit Berisha. Shqiptarët mund t'i shpëtojë vetëm një ballafaqim realist me të gjitha problemet që ka Partia Socialiste, qeverisja e saj, në mënyrë që në 2005 socialistët kenë moralin për të rifituar dhe një mandat, sepse kjo është e vetmja mënyrë që vendi të ecë përpara. Përndryshe, socialistët do mbajnë përgjegjësinë, ashtu sikurse me të drejtë është thënë nga diskutantë të ndryshëm në Kongresin e Partisë Socialiste, në Kongresin e Dhjetorit, në disa diskutime, do kenë përgjegjësinë që po e lënë vendin në dorën e një opozite e cila në kushtet që është nuk e meriton qeverisë. Zoti Blushi, a ndiheni të paktën psikologjikisht që jeni duke shkuar drejt opozitës ose Sigurisht që të gjitha shenjat janë që do kemi një vit vështirë përpara. Një vit vështirë i cili lidhet sa me problemet që ka Partia Socialiste të brendshme, kryesisht grupi parlamentar. Pastaj padyshim me probleme që lidhen me matshmërinë apo vizibilitetin e reformave deri në vitin 2005, me ndryshime në infrastrukturë. Pa llogaritur skandalet, problemi i fundit i plerave, problemi i deklarimit të pasurisë zotit Nano, që po ditë po. Më fal, jemi në një sezon, 2 muajt e fundit të paktën, kur sigurisht ka një perceptim të rënduar për arsye kryesisht personale. Besoj që ç'do të thënë për arsye personale? Ka një perceptim të rënduar për shkak të 2-3 momenteve që përmendën dhe zoti Muci, të cilat
dyshoj se deri në vitin 2005 do mbeten tema politike. Këto nuk janë teza politike. Këto në perspektivën në momentin kam përshtypjen sezoni do diskualifikoj. Kështu që ajo po thosha unë është që ajo që kemi përpara mbetet e vështirë, por sigurisht jo e pasgjithshme. Unë do isha shumë i pasinqert me veten nëse do thosha që i kemi humbur gjitha shanset për të konfirmuar edhe një herë në vitin 2005. Natyrisht që kjo nuk është një çështje matematike ose thjesht numrash, që sot i kemi, nesër mos i kemi, apo do i kemi me pakicë për të bërë një shumicë me një matematikë parlamentare etj. Ajo që mbetet për të dhënë përgjigje sigurisht, bashkë me zotrinjt, dhe këtu e fillova, këtu duhet ta mbyll, është sa do kemi ne mundësi të jemi shumë racional, se që kemi qenë në 2-3 vitet e fundit, në drejtim të një performance qeverisë më të mirë, që jep rezultate më të mira në një numër standardesh të mirëqenies, që nga arsimi, tek shëndetësia, tek infrastruktura, padyshim e lidhur kjo me perceptimin e qeverisë. Imazhi i qeverisë, edhe kostot që mund të japi secili nga ne, që janë kryeministri deri tek ne dy që jemi këtu, pavarësisht se besoj që zoti Prifti nuk na skualifikoi si bretkoca për shkak se jemi prezent. Sigurisht edhe perceptimi i secilit për nesh ndikon ose çliron energji. Kjo është gjë që mbetet. A mendoni se keni kohën e nevojshme për të rikuperuar zoti Blushi? Në kontekstin aktual, se jo kohën fizike. Unë mendoj që jemi në limit të kohës. Jemi në limit të kohës sepse normalisht në 2-3 muajt që vinë, ka një është verë, padyshim, ka një pirje. Stagnacion normal. Ka një pirje, ka një turizëm politik i cili fillon në një gurë se parlamenti mbyllet dhe parlamenti ai që vendos edhe për ne, besoj se do të vendosë edhe për ne. Në shtator-tetor besoj që debatet do fillojnë nga fillimi për reformën zgjedhore, edhe do të shtrëngohet, kam përshtypjen për këtë arsye, sepse sigurisht reforma zgjedhore, sido që të bëhet ajo, do ketë ndikime të mëdha në lojën politike brenda PS-s. Qëse shkojmë një variant proporcional ose një variant majoritar, ose ku diun se çfarë, gjitha këto do japin një efekt mbi mënyrën se si Partia Socialiste do shkojë apo nuk do shkojë në zgjedhje. Për ta mbyllur, do thosha që ndoshta zoti Meta është më afër përgjigjes që kërkuam ne këtu sonde. Sepse ai tha që shumë shpejt do i paraqisë një dokument kryesisë së PS-s, kam përshtypjen, ku do parashtrojmë një numër tezash me të cilat do kurrëzojmë, dhe kjo është pyetja që bëra unë. Qëndrimin ose jo në Partinë Socialiste? Shpresoj, duke patur parasysh performancën në thonjza rebele të zotit Meta për 2 muajt e fundit të paktën, që në atë dokument mos ketë çështje si ato që u ngritën, Benci, deklarimi i pasurisë apo kundërshtia, me Komitetin Shqiptar të Helsinkit, më nuk mund kurrëzohet tani qëndrimi apo jo i zotit Meta në PS me faktin që Benci është i falur apo jo i falur. Këto janë gjëra irrelevante krejtësisht. I falur është gjithsesi ai, çështja është kush e ka falur. Pres që ai dokument ndoshta ka çështje me relevancë, me një gravitet, me një peshë politike, të cilat ndoshta ndihmojnë dhe ne për të bërë një hap tjetër. Po, zotëve. Mos merremi me gjëra të vogla, sepse zoti Muci thotë po dëgjojmë disa çuditëra, nikoj që Muci është jurist. Dhe është nga juristët më aktiv të parlamentit shqiptar, sepse ne pak kemi juristë aty për fat keq në parlament, dhe nuk i lejohet Mucit si jurist që të thotë që ta marrë të mirë qenë gjithë këto që po thuan. Për shtyp apo kudo. Një sekond. Ka një inspektorat të deklarimit lartë pasurive. Jo, më direktive sqaroj që nuk është kështu. Do të shprehet një forumi ose institucioni për këtë. Inspektoriatet edhe këto e keni mbyllur me kohë, po 2 javë mbajt peng opinionit publik se inspektorati s'del. Surpriza të tjera dhe çuditëra të tjera. Të presim, të japim shanse edhe personit i cili akuzohet apo jo. I cili s'po shprehet pa u shprehur një institucioni për këtë. Po në çdo vend botës, megjithëse më takon në çdo vend botës reagon institucioni për një herë. Problemi mund mbetet pengi tidhet pre kryeministri. Sot këtu diskutojmë për disa probleme të vogla, siç është deklarimi i pasurive të njëjtë deputetëve. Jo, s'është daq i vogël, megjithatë të vazhdon vetë përgjithësi e para për plerat, që përmend Dritani, se kjo është një problem që është bërë shumë e madhe këtu ditë. Nikoj që s'është bërë asgjë deri tash. Diskutohet një problem, një ofertë. Asgjë sepse u ndërprer Marko. Diskutohet një ofertë zoti Muçi, diskutohet një ofertë, as ka ardhur fare në qeverinë në fakt nuk u bë asgjë, se siç thon se unë s'kam parë, zoti Muçi i ra kartolinë zotit Fino me vezë. Po. Për këtë arsye zoti Blushi, nëse ti siç thon se unë s'kam parë. Nëse ti do ke ndërmend që të përdorësh thënie apo ku diun kundërthënie. Jo, shpresoj që nuk është e vërtetë. Apo kundërthënie që nuk kanë asgjë të vërtetë,
Ky është problemi jot. Shpresoj që nuk është e vërtetë, Nëse thash. unë do them atë që kam dëgjuar për ty, pastaj do vjesh pozitë keqe. Jo. Të lutem. Fal. Unë jam një personazh publik, kam qenë atje për të protestuar lidhur me mënyrën se si është menaxhuar problemi, dhe unë në qoftë se kishte përgatitur njëri me vezë, ju e dini shumë mirë që i fund të është zoti Fino që është miku im, kishte të tjerë ministra që kanë firmosur atë për të goditur me vezë, por që rastësisht shpëtuan. Qose ju do ishit, ju do të kisha goditur, ju premtoj për këtë. Më fal. Jo, sepse edhe ju keni firmosur si lloj si zoti Fino, po zoti Fino ishte gabimisht atje se në fakt do të ishin 3 ministra që kanë firmosur. Po fillova ta sqaroj këtë histori, do devijojmë. Po mos thoj gjëra që nuk duhet thënë. Të këshilloj. Unë të falenderoj që s'ka me vezë në xhep. Kjo është e rëndësishme. Tani këtu në studio. Po. Këtu nuk mund të vija, por po të ishe në bulevard të garantoj që do të kisha goditur. Po, e di. Tani unë po them këtë gjë, që këto çështje nuk mund të jenë pjesë e atij dokumenti. Këtë ja thash që në fillim, po ja s'ka lidhje fare kush po merresh për këtë çështje. Atëherë le të ndjekim një spot të shkurtër publicitar 30 sekonda që është dhe spoti i kompanisë Vodafone, sponsori i emisionit Opinion, dhe rikthehemi përsëri. Pra është vetëm 30 sekonda, kthehemi përsëri në studio. Pra jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat me zhvillimet më të fundit të Partisë Socialiste, zhvillimet e brendshme të Partisë Socialiste, por që siç po del nga debati janë zhvillime që në të vërtetë kanë nisur rreth 3 vjet e gjysmë parë. Gjithsesi, ka pasur një paralajmërim, ose të paktën në kongresin e fundit të Partisë Socialiste ka pasur një paralajmërim të hapur publik nga njëri prej kandidatëve për postën e kryetarit të Partisë Socialiste dhe konkretisht nga zoti Rama, lidhur me atë që mund ndodhte në Partinë Socialiste nëse nuk do të kishte masat më njerëzshme. Le të ndjekim një nga prononcimet publike, pra gjatë fjalimit të fundit të zotit Rama në kongres përpara votimit për postin e kryetarit. Dita e institucionalizimit të mendimit ndryshe ka kohë që ka ardhur për Partinë Socialiste, ku demokracia e brendshme ka degraduar her pas here në anarki, apo ku unitarizmi i sforcuar është katandisur rëndom në demagogji. Institucionalizimi i mendimit ndryshe përmes pranimit të platformave integruese të votuara, apo quajini si doni, është ilaçi më i mirë për sëmundjen që na është shfaqur e s'po na ndahet, qysh në fillim të këtij mandati të dytë. Nëse sot ngurojmë ta marrim të ilaç, duke ju trembur rreziku të efekteve të tij anësore, nuk ka pikë dyshimi se haraqin e këtij ngurimi etik do ta paguajmë dita ditës, me mungesën e një debati të hapur e frutdhënës, me mungesën e një ekuilibri të natyrshëm e parimor mes shumicës e pakicës në parti, me mungesën e një fuqie ekzekutive të garantuar e mbështetur njësoj nga të gjithë në parlament, me mungesën e atij bashkimit domosdoshëm të gjitha forcave të qendrës majt rreth një projekti të besueshëm politik, i cili do të mund ta emanciponte më tej politikën shqiptare, duke e bërë Partinë Socialiste një model zhvillimi dhe pikë referimi për shoqërinë e re shqiptare. E pra duket se zoti Edi Rama është vendosur në një farë mënyrë në rolin e Kasandës për përcaktuar ose për të parashikuar atë që pritet vinte në Partinë Socialiste. Gjithsesi, zoti Shkullaku, a e rrezikon mazhorancën socialiste kjo situatë kaotike që në cilën ndodhet? Ose e paqartë më shumë? Sigurisht që rrezikon, dhe zoti Blushi pati një vlerësim realist, pavarësisht debatit që bën parë, pra është kriza e brendshme në Partinë Socialiste që rrezikon shumë një mandat tjetër të Partisë Socialiste, është koha tepër e pakët që ka mbetur qeverisë së majtë për të bindur elektoratin me prova dhe me vepra, se është aftë të fitoj dhe se meriton të fitoj dhe një mandat tjetër. Mazhoranca rrezikohet edhe për faktin e thjeshtë, sepse nëse deputetët e mendimit ndryshe në Partinë Socialiste do të krijonin një parti tjetër, do të vijë në diskutim edhe një lloj rrjedhje votash nga e majta. Kjo u vërtetua në zgjedhjet lokale, kur arroganca e lidershipit të Partisë Socialiste me disa prej aleatëve bëri që tumeshin bashki të konsideruara deri dje si fortesa të Partisë Socialiste. Dhe mendoj gjithashtu që mazhoranca është rrezikuar edhe nga këto skandale ose mini skandale të cilat u përmendën, të cilat me të vërtet nuk përbëjnë teza politike ose nuk përbëjnë tema thelbësore politike, por që gjithsesi ndikojnë tek elektorati, ashtu siç ndikon edhe demokracia e brendshme e Partinë Socialiste për cilën foli zoti Edi Rama, ashtu siç ndikon edhe sjellja ndaj kundërshtarëve brenda Partisë Socialiste, por edhe ndaj opozitës. Kështu ndikojnë, do të thosha, këto mini skandale të cilat duam po nuk duam, për fatin e keq e shoqërojnë zotin Nano her pas here kur ai është në postin e kryeministrit, sepse nuk ka se mos bëj përshtypje tek elektorati i cili do duhet të votojnë në 2005 për Partinë Socialiste, fakti që
ndërsa priten të tjera reforma, ndërsa priten të tjera projekt ligje që të kalojnë nga qeveria në parlament, ndërsa priten shtetat e buxhetit, kabineti qeveritar merret për shembull protokollin ceremonialin e shtetit ku krijohet një kapitull i veçantë për first lady shqiptar. Pra do thotë që të gjitha këto në kushtet në të cilat ne po kalojmë, mendoj që duam po s'duam, ndoshta nuk përbëjnë goditjen themelore ndaj kësaj majorancë, por janë tulla që gjatë këtyre vjetëve në pushtet kanë filluar të hiqen një nga një majorancës së madhe, dhe që në një ballvaqim me elektoratin do të thosha që do të ndikonin jo pak. Faleminderit zoti Shkullaku. Zoti Bello, a mendoni që kjo situatë po i çon drejt opozitës? Dëgjova zotin Shkullaku, pash dhe zotin Rama, si korifej që po flisten në Kongres. Problemi është më i thjeshtë se sa duket. Ky shqetësim që perceptohet në rast kur nuk je në krye të një grupimi dhe pastaj ndryshon kur je në krye, nuk është moral. Së pari, së dyti, unë të paktën me atë përvojën time të pakët në Partinë Socialiste, unë e kam gjykuar dhe gjykoj si një shtëpi ku unë ke një grup njerëzish të presin, të vlerësojnë, nëse të vlerësojnë, nëse ti imponosh, të vënë diku, të vlerësojnë dhe pastaj një ditë bukur kur pastaj nuk të duan më, ti mërzitesh për plas derën në ikën, haron gjithë ato privilegje që mund të kenë dhënë ata, edhe ti mund të kesh dhënë anën tënde. Pra është parti, të duan, s'të duan njerëzit. S'ka asnjë tragjedi. Nëse në një moment nuk do të duan më, nuk do të votojnë, ke dy alternativë, ose të rish atje të presësh të vi përsëri radha të punosh dhe të bindesh këta njerëz, ose të ikësh të krijosh një parti tjetër. Këto ndodhin në gjithë botën, nuk është një tragjedi e madhe. Por të ardhur kjo pyetja juaj direkt. Lidhur me a rrezikohet majoranca socialiste? Blushi që në ratë parë, edhe sikur majoranca të jetë kështu siç është, mos të ketë iket grupit tjetër. 8 vjet në pushtet, sepse vitin që vjen bëhen 8 vjet, është një konsumim i madh, sidomos në një vend si Shqipëria me shumë probleme, me një tranzicion të sërgjatur, me kthesa të papritura gjatë këtyre 3-14 viteve, dhe këto do të kenë patjetër vullin e vet. Do të ishim jo realist, po të mos i pranonin. Nga ana tjetër, shtoj dhe problemet e brendshme në Partinë Socialiste, të cilët kanë krijuar një lodhje edhe në elektoratin e Partisë Socialiste, por jo vetëm në atë, por edhe në gjithë, të themi shumicën shqiptare që ka pretenduar me të drejtë më shumë nga kjo forcë politike, të cilën ka votuar 2 rata siç thash dhe më sipër. Problemi është që a kemi një ekonomi mjaftueshme që t'i kthejmë besimin atyre që të paktën në zgjedhjet e fundit lokale, të cilat kanë specifikën e vet, kuptohet në krahasim me zgjedhjet, por gjithë megjithatë duhen marrë në konsiderat, nuk votuan as për njërin forcë, as për tjetër. Që do thotë që a do të jemi në gjendje të tërheqim përsëri këta dhe mos i lëm të jenë sipas jush këtu qendro. Keni mundësi apo s'keni? Unë kam besim që kemi mundësi. Kemi mundësi, kohë do të tregoj se ta do të jemi ta bëjmë këtë gjë. Jam dakord me zoti Bluçi që jemi në limitin e fundit, nuk ka shumë kohë. Zoti Prifti? Unë dua të them që ne të gjithë jemi në një dilemë të madhe, sepse absolutisht asnjë nga ne nuk do që në pushtet vi Berisha. Në qoftë se unë do kem parasysh sentimente në zonës time elektorale, ku atje Berisha ka bërë krime, dhe kam fjalën klika e tij, jo ai personalisht, regjimi i tij nga më monstruozët. Unë, si deputet i asaj zone, do të bëj përpjekjen time maksimale për ta evituar këtë. Dhe do jetë hapi i fundit, kur themi fundit, ai i pamundësisë së ndonjë zgjidhje që ne të përfaqësojmë alternativën tonë në një parti tjetër. Personalisht unë mendoj që më duket se drejt asaj rruge po shkojmë. Sepse shoh që forumet drejtuese të PS-s, kryetari i saj, nuk po reagojnë, po ju dhat pamje filmike edhe ditë e fundit vazhdojnë duke sharë, duke ofenduar, duke denigruar. Nuk e di se deri ku do shkojë. Lexo zërin e popullit për ditë, është i tmerrshëm kundër nesh. Ne jemi deputet Partisë Socialiste. Atë gazetë e drejton kryesia e Partisë Socialiste dhe është një nga sekretarët e saj përgjegjës. E kupton, kam idenë që kjo udhëheqje e Partisë Socialiste do që ne mos të jemi më, por na shtyn në limit për të na nxjerrë jashtë. Na kanë nxjerrë nga funksionet, tani pret vinë dhe zgjedhjet e tjera dhe të mbarojmë përfundimisht me këtë taktikë që po zgjidhet. Ne do vazhdojmë të tregojmë duar deri në një moment, sepse të organizosh një lëvizje politike sigurisht që duhet kohë. Dhe nëse ne do të shkojmë ke varianti i organizimit i partie tjetër, s'mund ta bëjmë atë një muaj para zgjedhjes as 2 muaj, po duhet kohë nevojshme për të organizuar. Pra jemi gjithmonë atë limitin kohor dhe për ta përfaqësuar
alternativën tonë në një parti serioze me struktura në gjithë Shqipërinë. Po e them është hapi i fundit, asnjë nga ne nuk e dëshiron. Një shkëputje ju e por rrezikon mazhorancën socialiste? sinjalet pozitive duhet vinë nga ata që sot janë më të fortë brenda Partisë Socialiste, pavarësisht se nuk po krahasojmë cilësitë, po themi ata kanë pushtetin, ata kanë forumet, sinjalet duhet vinë nga më të fortët. Ë? Unë nuk e dëshiroj atë përfundim, por është rrjedhë logjike, sepse shef metamorfozën e PS-s. Si filloi PS-ja në fillim erdhi nga Partia e Punës, më duket se po kthehet nga Partia e Punës. Po të shohësh delirin që ka kap kryetarin e saj, është deliri në vetë për të qenë pushtet. Elimino. Pra ka shumë gjëra që po neve, deputetët që jemi të Partisë Socialiste, kemi nga mbrapa nga 2-3 shikut nga mëngjesi në darkë. A pranohet kjo? Unë mund t'jap dhe emrat e njerëzve që më mbrapa meje, sepse unë jam njëri që jam shumë informuar për çfarë ndodh me vetë. Por është skandaloze, nuk mund ndodhi kjo. Është skandaloze. Këta duan të na shtyjnë për jashtë, nuk duan këta zgjidhje. Si që kanë me zërit popullit, Blushi? Jo, para se të shkoj aty, do thosha një gjë që të rrish pushtet do të paktën tre element. E para kërkon një imazh, e dyta ide, e treta një matematik elektorale. Dy të parat, sigurisht që ne kemi thellësisht të cënuar. Imazh, 7 vjet pushtet, gjithë ditën o reciprokisht, o ju shajmë, o na shani, ide sigurisht vinë duke u evaporizuar. Në qoftë se na bëgon dhe ky komponent i tretë që është matematika elektorale, pra që zotërit dalin si një forcë e pavarur që do ushqehet gjithmonë në trupin e PS-s, se s'mund të marrin ata vota nga e djatha, apo jo, do marrin vota nga partia M. Është qartë që risku është edhe më i madh nga ç'është sot. Edhe aty që unë zona uroj. Kështu që kthehem aty ku te pyetja juaj, padyshim që risku jonë është i lartë. Nuk e di akoma se si mund shmanget. Unë këtë pyetje i bëra, zoti Meta u ofrua, nuk e tha. Ndoshta 2-3 javë të ardhshme do ta thotë. Edhe ajo mbetet për të parë sa racionale, sa relevante, sa volum politik do sjelli, çfarë pruri do ketë. Edhe kjo sigurisht është një gjë që duhet na shqetësoj. Besoj që ne i kemi konsumuar në këto 3 vitet e fundit të gjitha manovrat politike mes zotit Nano dhe zotit Meta për të garantuar një ekuilibër. Jemi akoma në segmentin e fundit të një manovrës radhës. Ishte manovra e vitit 2002 apo jo? Kur zoti Muci tha, nuk e bëm Nano president, sakrifikuam, po e bëm kryeministër dhe i bëm më keq Shqipërisë. Jemi akoma në segmentin e fundit të kësaj rruge. Mbetet për të parë se si do shkojmë deri në limit. Por realisht, e kam thënë dhe në një rast në grup parlamentar, besoj që nuk ka më kohë, hapësirë dhe moral për një manovër të re. Me që pyetë për zërin e popullit, që është e vërteta, në kohë të ndryshme për arsye profesionale, unë nuk jam tifoz i madh i zërit popullit. Për arsye personale, pavarësisht se politikisht është një gazetë ku militoj dhe unë, sigurisht, në aspektin politik të fjalës. Për arsye personale nuk është një gazetë që e preferoj, kam rezervat e mia, sigurisht. Unë vi nga një gazetari pak më e pavarur, dhe sigurisht do ishte, besoj, më mirë për gjithë ne që zëri i popullit, jo tani, po përgjithsisht në 4 bezinët e fundit, kishte ndoshta më ekuilibruar edhe të kishte një sens pak më kolegjal në vendimet politike që merren aty. Zoti Muci. Një shkëputje mund të shkojë, a e rrezikon mazhorancën? Mua më vjen keq që në analizën që bëjnë të dy zotërinj ministra, sepse në fundit janë mbi të gjitha anëtarë të kabinetit qeveritar, dhe kjo është shumë e rëndësishme, ndoshta më e rëndësishme se sa përfaqësimi i tyre në Partinë Socialiste. Në analizën që bëhet kur diskutohet se si Partia Socialiste do të paraqitet në zgjedhjet e ardhshme, përmenden faktorë anësor, pafund, konsumimi etj. Të gjitha këto janë justifikime. Për çdo njeri që i ka 5 gram mend, është e padiskutueshme se një forcë që është në pushtet, nëse del në fushat zgjedhore, nëse rivotohet, e cakton rezultatin mbi bazën e rezultateve të punës që ka. Dhe për këtë nuk ka asnjë lloj dyshimi. Ne nuk mund të shkojmë në Berat dhe të flasim për imazh
të flasim për ideale. Ne kemi pas mundësi që imazhin ton, idealet tona, programin ton, platformën ton, premtimet tona elektorale t'i realizonim në 4 vjet, sepse për këtë arsye funksionon mekanizmi i pushtetit. Për këtë arsye demokracia është ndarë në pushtet dhe në opozitë. Ndërsa në opozitë duhet gjithmonë të kërkosh tmetat e pushtetit, pushteti ka gjitha mundësitë për të realizuar angazhimet të cilat elektorati ka votuar. Dhe pavarësisht nëse qëndrimi i grupit të mendimit ndryshe në Partinë Socialiste do të jetë për një zgjidhje radikale, për gjitha këto arsye që nuk ka më mundësi për manovra, këto manovra në fakt nuk kuptojnë pazare, dhe vërtet është që në PS nuk ka më vend për pazare, kjo është e vërteta. Por edhe nëse po mbarim një gjë që është shumë e rrallë për Partinë Socialiste, edhe nëse këtë radhë do të ketë një zgjidhje e cila do të jetë principiale, e cila do shuaj mosmarrëveshjet midis palëve, e cila do të rikthej paqen në Partinë Socialiste, problemi thelbësor është rezultati i qeverisjes së këtyre 4 viteve. Që për ju është? Që për mua është shumë problematik. Dhe nëse analiza duhet filloj, a kemi kohë për të riparuar imazhin ton, a kemi kohë për të fituar zgjedhjet e 2005-s, unë mendoj se duhet filloj vetëm në një pikë. Partia Socialiste duhet llogarisi sa kohë ka që të ndryshojë rezultatin e saj qeverisje. Sepse nëse Partia Socialiste nuk e ndryshon këtë imazh, nuk e ndryshon këtë rezultat, sigurisht që shkon drejt humbjes së sigurt. Nëse grupi, megjithëse është pjesë e pyetjes dhe kjo, nëse grupi do të ndahet apo jo, kjo sigurisht varet nga shumë faktorë. Dhe nëse zoti Meta sipas zotit Blushi këtë e la të paqartë, kjo sigurisht, sepse kjo nuk është më në dorën e zotit Meta. Kjo është në dorën e Partisë Socialiste dhe Partia Socialiste e ka treguar në fakt se qëndrim ka për zotin Meta dhe mendimin ndryshe. E tregojnë kongresin e fundit kur të gjithë deputetët, të gjithë personat të cilët ishin shprehur në favor apo kishin përkrahur alternativën e mendimit ndryshe, u përjashtuan realisht. U përjashtuan dhe nuk ka nevojë që të ketë një seri të dytë të përjashtimit. Gjithashtu këta u përjashtuan edhe pas ndryshimeve në statut. Kur zoti Agasi dhe gjithë drejtuesit e tjerë të Partisë Socialiste thanë që ju jeni vetë përjashtuar. Manovrat për të ruajtur imazhin, atë që me drejt tha Shkullaku, imazhin demokratik se ne nuk përjashtojmë njeri, janë thjesht manovrat të cilave unë thash ju ka dalë boja. Që mos e mbyll si skeptik i pandrejshëm të seancës. Pavarësisht nga klima e besimit që në këto moment është zero mes palëve në grup parlamentar apo në PS, që ose do i quaj palë, çfarë si ka numrat edhe sasia respektive, mendoj që ka dhe mbetet të ketë një rrugë shpëtimi. Jo se ne po mbytemi, se është bërë lapidare ajo puna e mbytjes, si thashën zotit Nano atëherë, jo se ne po mbytemi, po që të kemi një volum më të madh elektoral, një imazh më të mirë, pak më shumë dinjitet politik, edhe një perceptim sigurisht, një raport komunikimi me botën dhe me shqiptarët, diçka më të mirë nga që kemi. Mendoj që rruga do ishte sipas meje e tillë. Një rishikim, besoj radikal, i programit ton, asaj që ne mund të bëjmë, dhe kam përshtypjen ne kemi shumë potencial ekzekutiv, edhe zotërinë që janë këtu absolutisht kanë qenë secili nga 12 ministra dhe njohin fushat e veta shumë mirë, padyshim. Ka shumë të tjerë në PS që mund shtrydhin një program në 10, në 15, në 20 pika të arritshme, të cilat përbëjnë një program realisht elektoral. E thash këto gjë mund ta kishim bërë në Kongres. Në Kongres, nëse polarizoheshim për arsye personale ashtu siç polarizuan, do duhen Kongres të kishim bërë një program elektoral të matshëm, të arritshëm, duke rimar apo ringritur pak moralin personal dhe rritur besimin reciprok. Sot, edhe nëse ulemi, edhe unë zoti Prifti apo shumë nga ne, bëjmë 10 apo një program me 10 me 15 pika për cilat jemi bindur që mund t'i bëjnë dhe mund t'i japin një efekt në infrastrukturë apo në standard reformash për një vit, sigurisht klima besimit është zero. Edhe nëse ne dalim me këtë, dyshoj se zotërinjt do besojnë në aftësitë e neve që mbetemi këtej, jo në varg, po në anijen e madhe për të realizuar këto. Sigurisht që ka besoj vend përmes besojnë edhe që votojnë. A mund të bëj një pyetje? Po flas raportet tona. Jo, me që jemi brenda kësaj logjike, dua nga një opinion nga secili prej jush, duke nisur nga zoti Blushi dhe vazhdoj deri në fund te zoti Shkullaku. Zoti Blushi ka një propozim ose një ide natyrisht në forumet informale që mund të ketë një zgjidhje brenda Partisë Socialiste në rast se Nano do të tërhiqej nga posti i kryetarit ekzekutivit në favor të Ramës për shembull. Si do ta shihni televizion? Unë s'kam dëgjuar këtë, edhe ju pse diku e keni dëgjuar, por duhet të jemi sinqertë të them këtë që do them.
Zoti Rama është absolutisht për mendimin tim socialisti me bilancin më të mirë nga të gjithë në të tjerët, me efektin më të madh publik. Sigurisht është njeri i cili mund të besohet çdo rast. Por këto abdikimet, si ajo që thatë ju, sigurisht nuk janë lëvizje politike. Besoj që Zoti Rama apo Zoti Nano në këtë ngushticë ku ne jemi, do e kishin të vështirë të dy bashkë siç e kanë, përfshi dhe Zotin Meta dhe këto tjerë nga ne, në rast se nuk kishin një busull, një gid programatike të arritshme për një vit. Zoti Prifti, lidhur me këtë ide? Besoj që ju e keni dëgjuar. Unë kam dëgjuar thashë teme, por nuk e di sa prandaj thash për më informale. Sa qarkullon vërtet si një zgjidhje politike. Edhe unë ndaj mendim pozitiv për Zotin Rama, për punën që ka bërë në kryeqytet, por të them drejtën, zgjidhja në Partinë Socialiste nuk vjen më si rezultati i pazareve të personave, as i ndrimit të vendeve të personave. Kjo ka vdekur përfundimisht. Zgjidhja në Partinë Socialiste vjen vetëm duke u pajtuar në bazë të një platforme transparente, të hapur krahët e ndryshme të Partisë Socialiste. Për rikthim në besimit. Zoti Shkullaku? Mendoj, edhe unë sigurisht kam dëgjuar fjalë tilla që qarkullojnë, edhe unë kam vlerësimin tim për Zotin Rama si ekzekutus i programeve të qarta që ka dhënë prova sekretari i bashkisë, por mendoj që është një zgjidhje krejtësisht artificiale, nuk dua të jem absolut në gjykimin tim, por mendoj që Partia Socialiste ka konsumuar të gjitha format, aq më tepër këtë zëvendësim, këtë rokad, domethënë që kohët e fundit madje do ta quaja utopike. Jo aq rokad, se besoj që Zoti Nano mund të shkojë kryetar bashkie. Jo, rokad ose zëvendësim figurash, po themi, kërkoj ndjes për shprehjen, për më tepër që kohët e fundit Zoti Nano ka dhënë prova që nuk është më ai lideri që është i aftë të riqet atëherë kur e ndjen tërmetin. Dhe do të thosha që thash nuk do të jem absolut në gjykimin tim, por për Partinë Socialiste e them të i detyruar nga një sër faktesh ka ardhur koha që të kalojnë në opozitë. Faleminderit Zoti Shkullaku, se për më tepër Zoti Nano për të shkuar kryetari i Bashkisë Tiranës duhet votohet Zoti Bello, po. Njerë unë kam përshtypjen, qofshe i gabuar, që problemi i Zotit Rama që mund të zbulsoj Zoti Nano mund të jetë në një produkt i kuzhinës Klanit, se ngjanën si e tillë, është e denjë për Baruvestin, se kohët e fundit e Baruvestit s'ka qenë aq argëtues. Problemi është që Zoti Rama është ajo që tha Zoti Blushi, ka rezultatet por në ato sektor që ka. Ana tjetër, Zoti Nano është varur një këmbor për ta tundur sepse ka marrë 81% të votave në Kongres dhe ne kemi votuar në masë. Dhe Zoti Nano ka mbështetjen absolute të partisë, që tregoi Kongresi i fundit, ka mbështetjen e gjithë grupit parlamentar dhe duhet ta çojë deri në fund këtë mandat që ka me gjithë sforcot, pengesat, problemet. Po bëhet gjithmonë me vullnet e Zotit Nano, jo duke ja marrë me forcë. Kjo është arsye që Zoti Nano goditet pa mëshirë majtës dhe djathtas nga mediat të interesuara, nga opozita, edhe veçohet jo pa qëllim nga gjithë Partia Socialiste, pikërisht për të goditur pikën më të fortë që ka Partia Socialiste. Kjo është e vërtet. Shumë nga ministrat në fakt kanë vështrim shumë pozitiv nga shtypi, ndërkohë që gjithë pjesën negative e mban Zoti Nano. Kjo është e vërtet. Zoti Fevziu, mua më vjen keq, por e mbyllim emisionin me thashë theme. Ju thatë një version, nuk kam dëgjuar versione të tjera. Shumë kam dëgjuar që kryeministri mund të jetë edhe Zoti Blushi edhe Zoti Bello, kështu që nuk ka arsye të përcaktojmë këtu se kush mund të jenë kryeministrat nëse Zoti Nano të riqet. Mundësitë janë të hapura për të gjithë. Aq më tepër që në PS parametrat e konkurimit të ndershëm sipas zotrinve ekzistojnë. Kështu që ne nuk mund të përcaktojmë sepse nuk është Zoti Nano që cakton se kush është kryeministri nëse ai vendos për të tërhequr. E zgjedhin forumet dhe në këto forume sigurisht shanset janë të barabarta për të gjithë, që nga Zoti Blushi e gjithë tjerë, gjithë qeveria gjithë tjerë. Kështu që nuk është ky problemi. Problemi është që pavarësisht se thashë themi është për të krijuar një klim interesante në fund të emisionit. Unë mendoj se ajo që tha Zoti Bello është thelbi i çështjes. Ajo që tha Marko kulmon gjithë këtë diskutim që ne bëm, që nuk ka rëndësi nëse punët po shkojnë mirë apo keq. Zoti Nano ka marrë 81% dhe e ka autorizimin për ta çuar Partinë Socialiste edhe në opozitë. E çon si ka, se ç'ndodh me integrimin, me reformat, me ekonominë. E rëndësishme është që ai njeriu është i mandatuar dhe është tërësisht i lishëm në atë pozicion që ka.
Nëse natyrisht është sfida e tij për arsye të votave që Unë thash mandatimi. Megjithatë jemi pothuajse në limitet e fundit kohore përpara se të fillojë edicioni i lajmeve të televizionit Klan, nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë bisedë të drejtë për drejtë, të debat televiziv mbi një nga problemet më të rëndësishme të ditëve të fundit ose më saktë të muajve të fundit, për të mos thënë këtyre 12 muajve të fundit që lidhet me krizën e brendshme të Partisë Socialiste, krizën e mazhorancës socialiste, një krizë e cila ka kulmuar në ditët e fundit me një seri versionesh që pritet të ekzekutohen me sa duket në fund të këtij muaji ose në fillim të muajit të ardhshëm. Gjithsesi, do të rishemi përsëri të njëjtën ardhshme në orën 21:30 nga studio e emisionit Opinion dhe nga televizioni Klan. Natën e mirë dhe mirupafshim. Thank you.